Mirë mëgjesit të gjithë, jemi në transmitimin tonë drejt për drejt në Mëngjes Express edhe për këtë të premte dhe datës 2 maj, së bashku do të qëndrojmë deri në orën 7 pa 5 minuta për të sjellë tek ju këtë orë të parë informative deri para fillimit të programit me të ftuarit tan. Ndërkohë që do të sjellim si gjithmonë disa nga lajmet më të rëndësishme të cilat i shkëpusim nga websajti i Ora News, pikërisht oranews.tv, do të sjellim pa ashtu, do të sjellim shtypin e ditës, do të sjellim rubrikat të cilat vin të përgatitura nga dita e djeshme, absolutisht janë horoskopi, moti, kursi këmbim valutor apo dhe kalendari historik. Janë gjitha këto të përgatitura në fakt për të ofruar këtë mëngjes të sotëm, ashtu si kur çdo mëngjes tjetër për të sjellë tek ju. Pra, të gjitha ato pjesën informuese. Më pas do të jemi në linjë shqetësime pas orës 6:30 minuta për të parë pikërisht raportimet e ndryshme të cilat bëhen për çdo ditë në programin ton nga ora 6:30 deri rreth orës 6:55 minuta. Do të bëhemi gati pak e nga pak pra të fillojmë me pjesën e parë ku do të shkëpusim disa nga informacionet më kryesore, disa nga lajmet më kryesore të cilat gjenden në faqen e parë të oranews.tv. Aty do të shikojmë disa nga lajmet pra të cilat vijnë nga dita e djeshme. Normalisht që ajo është ka qenë pjesa më kulminante, do doja të thoja ditës së djeshme ka qenë pjesa e mesditës, teksa në Ora News transmetoi edicioni qendror transmetoi edicioni i orës 12 i lajmeve. Atëherë në të njëjtën kohë nga jepeshin nga terreni pamjet kur kryeministri po dilte nga ambientet e panajirit së bashku me ministrin Veliaj, nga ku ka ndodhur dhe ka vazhduar pjesa e incidentit të ndodhur në brendësitë të këtij panajiri. Pra nga disa zonja të cilat ishin pjesë e shoqatës së larguarve nga puna, ministri Velia e ka ftuar zonjën që të shkoni së bashku të gjeni punën sa brenda në panajir, zonja nuk e pranuar, e të tjera situata si këto të cilat janë ndjekur në transmetim të drejtë për drejtë. Gjithsesi, për më shumë prekim këtë informacion, është shënuar me një incident vizita e kryeministrit Rama dhe ministrit të Mirëqenisë Erjon Veliaj në panajirin e punës rreth orës 11:00, një përfaqësi e shoqatës së shkarkuarve nga administrata hyri në ambientet e panajirit të punës për të protestuar në ditën botërore të punëtorëve. Ata u nxorën me forcë nga ambienti i Pallatit të Kongresit, ndërsa pjesa tjetër e protestuesve nuk u lejuan të hynë në këto ambiente. Kryeministri Veliaj dhe kryeministri Dedi Rama dolën nga Pallati i Kongresit, ndodhi edhe një tjetër incident. Protestuesit rrethuan ministrin e Mirëqenies Sociale Erjon Veliaj. Një protestuese kërkoi të dinte arsyen pse ishte larguar nga puna e shtetit ku kishte punuar prej shumë vitesh. Nga ana e ministrit tha se nëse do të punsoi do i tregonte stendën ku mund të aplikonte dhe madje të fitonte për një vend pune e cila paguaj 1000 euro në muaj. Është i hedhur në këtë website dhe debati se si ka ndodhur pra që të midis gruas dhe Veliaj të ketë diskutim. Domethënë kjo është mund ta lexoni faktikisht, por mund ta shikoni edhe me video për ta patur të ilustruar. Nga ana tjetër, kryeministri shmangu protestuesit duke i dhuruar një buzëqeshje kundrejt thirrjeve të tyre që veri mashtruese duan buk. Por kryeministri Rama, por edhe për ministri Veliaj, këto protesta janë të nxitura politikisht nga opozita. Në Durrës grabitet me armë një supermarket, është një ngjarje e cila vjen nga dita e djeshme. Në fakt kanë qenë të shpeshta ngjarje të tilla, por një pjesë e madhe duke menduar gjithmonë që nuk është se nxiren dhe publikohen, pasi gjë gjithmonë mund të jenë kaq të mëdha saqë mund të ngacmojnë edhe pjesën e medjave. Një supermarket përballë pallatit të spitalit të qytetit dhe 200 metra larg godinës së drejtorisë së policisë është grabitur me armë mbrëmjen e ditës së djeshme në Durrës. Ngjarja ka ndodhur në orët e mbrëmjes në lagjen 6 të qytetit dhe mësohet se në momentin e grabitjes në supermarket ka patur dhe klient. Dyshohet se grabitësit mendohet se janë dy, kanë qenë me armë dhe kanë arritur të marrin një shumë parash, vrasë secilës nuk bëhet me dije. Uniformat blu kanë shoqëruar në komisariat një person lidhur me grabitjen, sa vijojnë hetimet për zbarjen e plotë të ngjarjes dhe identifikimin e autorëve, duke menduar pra që ka një distancë vetëm 200 metra nga stacioni policisë, nga drejtoria e policisë në Durrës. Të shikojmë një tjetër lajm. Ka rënë një makinë në fakt në Humner, në Dukagjin, janë plagosur 3 persona. Është një tjetër informacion të cilin do të sjellim në këto momente.
Pra, tre persona kanë bërritur të plagosur të pasojë rënies në Umnert një amt automjeti. Ngjarja ka ndodhur në orët e pasdites në Dukagjinë të Shkodrës, ku një furisan në cilën udhëtonin tre persona ka humbur kontrollin dhe ka rënë në një Umnert me një thësi prej 50 metrash. Të tjera informacione, pra, si që thash dhe në fillim, ajo çfarë zë faqet më të rëndësishme është pikërisht video e cila pra tregon atë komunikimin që pati midis asaj zonjës dhe ministrit Veliaj, besoj se ka patur edhe klikime edhe më të shumta. Gjithsesi do të si fakt kishte një informacion tjetër që kishte të bënte me vdekjen një foshnje 2 muajshe, prindrit kanë paditur spitalin francez, një foshnje 2 muajshe ka ndëruar jetë në spitalin francez, pjesë e qendrës spitalore universitare Nën Tereza. Mësohet se më 28 prill 2014 foshnja është paraqitur me një problem në hundë dhe sipas pretendimit të familjarëve, i është dhënë garanci se jeta e tij është jashtë rrezikut, por ka ndodhur e kundërta, foshnja ka gjetur vdekjen një ditë më pas, pikërisht më 29 prill, më një herë pas kësaj. Ata kanë bërë një kallëzim në komisariatin 4 në kryqytet, ku akuzojnë bluzat e bardha për neglizhencë. Burimin spitalore, burimet policore, si arrinë se është marrë kartela e fëmijës dhe do të fillojnë një hetim për këtë rast. Të njëjtat burime saktësojnë se do të thirrën edhe mjekët për dëshmuar dhe punën e kryer nga ata mbi këtë rast, pra pikërisht me humbjen e jetës së foshnjës. Mospërdorimi i një medikamenti gjatë operacionit bëri që 11 vjeçari, nëse ju kujtohet, në rastin e Denis Salimadhit të humbte jetën, edhe në këtë rast familjar pretenduan se neglizhencë sa mjekëve irlandez bëri që Vukulushi të humbi jetën. Ndërsa për rastin e fundit pritet të kryhet ekspertiza mjekoligjore për të përcaktuar saktë shkakun e vdekjes së foshnjës, ndërkohë që një hetim pritet të fillojë dhe prokuroria e Tiranës po ashtu për këtë rast. Do të shikojmë së bashku tashmë një ndër rubrikat të cilat janë përgatitur dhe më pas do të shkrim tek sigla dhe tek shtypi i ditës, kështu që ftoj regjinë në këtë moment që ti sjellin në transmetim dhe pas pak takohemi me shtypin e ditës. Shkëm në leximin e shtypit të ditës të mëngjes të sotëm në Mëngjes Express, duke sjell titull kryesor të gazetave kryesore të cilat dalin në vendin tonë, është Gazeta Shqipe, e cila sjell si kryeartikull: Shiu përgjoi ambasadorët, akuza direkte për imamin dhe kupolën e forcave të armatosura. Intervista ministri i mbrojtjes Mimi Kodheli në Top Story: konflikti për avionet e drogës u zgjidh nga amerikanët. Shqipëria, BE-ja dhe euroskepticizmi në faqen 9 nga Ermelinda Meksi. Akuzat për forcat e armatosura po dësulmon Arvizun, qendrimi i ulët. Braho, Shishi dhe PD-ja po dekonspirojnë shërbimi sekret në faqen 2, është një tjetër informacion. Stanë raporti për Shqipërinë në qershore, forma duhet bërë nga të dyja palët në faqen 4. Dosja e mashtrimit 6 milion euro, 6 zyrtarë dhe 2 biznesmen për para gjyqit në faqen 7. Rama hapëm 25.000 vënde pune në 6 muaj. Gjyqi hapur dhe qielli mbyllur, letër për Dora Alekën. Lista kompani që duhet të tërheqin pagesat e prapambetura. E kuruan specializantë në QSUT vdes foshnja. Familja bën padi për neglizhencë, mjekët vepruan sipas urdhrit të ministrit. Vrasit me pagesë, shteti sekuestron pasuritë e grupit. Prona dhe bizneset e Mëhillave dhe Mitros. Shqipëria zbret në dy shkallë në lirinë e medias: Freedom House, arsimi, akademika, qeveria të mos ketë dorë të tituj të shkencor. Kemi përfunduar me gazetën në Shqip, do të bëhemi gati për të shkuar tek një tjetër e përditshme, është gazeta Koha jonë, e cila sjell si kryeartikull: Ben Blushi në PS ka pakënaqësi të heshtur. Njerëzit në PS janë të zhgënjur nga mos respektimi i statusit të PS-s, nga mosbërja e kongresit dhe nga mospunësimi i tyre. Intervistë Ben Blushi të dhënë brëm për kanalin televiziv Channel One. Një kryeministër ndryshe, Rama duke bërë pazar në supermarket. Koment: konkurencë ndeshme apo ligji i gjungrës, nga Vera Ivanaj Mirashi në faqen 6. Mafia më e rrezikshme se terrorizmi, opinion në faqen 15. Kompanit Fantazm ciron kandidatime në gjykat, krokodilet të lirë. Raporti Instat: papunësia në Shqipëri vazhdon të rritet. In memoriam rëfimi i Scarlett Epstein, Shqipëria më shpëtoi jetën, nga Mal Berisha në faqen 8. Freedom House: Shqipëria liri të pjeshme të medjave. Speciale shëndetësie në Brëndësi nga faqa 18 deri në faqen 19, dhe siç po shikoni, pra fotografit në supermarketin e më poshtëm duket kryeministri, i cili ka dalë të bëj pazar i vetëm, fotografuar me sa duket nga ndonjë qytetar i cili njëkohësisht ka qenë pra duke bërë blerjet.
të ditës. Do të shkojmë në një gazetë të përditshme, të tjetër të përditshme, në fakt është gazeta Dita, e cila vazhdon me të njëjtën histori të nisur para disa ditëve, për sa i përket një mashtrimi që është bërë një qytetari nga Tirana me tokën e tij, si kryeartikull dhe shoqëruar së bashku me karikaturën ku i fre lepuri Gridës për marrimi me rrogën, padia për mashtrim, hap thesin e sekreteve financiare të zonjës Duma, një histori borxhesh dhe sekuestrimesh në një biznes deri sot të panjohur, të lashtë të cilit kërkojnë me futjen në politikë. Kush është partneri i Vlonjati politikanes së PD-s dhe si është futur ishte zëvendësministria që 24 vjeç në këtë histori kur ishte në Durrës, ndërkohë që biznesmeni ndërtonte në Tiranë. Politika si sre krimesh penale në faqen 5. Lek me thas si u vodhën 5.5 milion dollarë në tatime, dosja e plotë emrat nga ish drejtori i hetimit tatimor Ismail Musha te notaria mike e Argita Berishës. Çeska ka ngarkuar 15 faturistë për shërbime të veçanta, fatura fiktive, dyshohet se kanë mbifaturuar 14.000 klientë me lejen e çekëve. Dokumenti i OKB-s, raporti për drogën shqiptare, linja që përdoren dhe lidhjet me Turqin. Parti private te vila e Enverit në Brëndësi nga Koloreto Cukali. Çfarë po ndodh në Maqedoni nga Bedris Lami? Kush ishte gruaja e incidentit me Ramën dhe Veliaj në Panajirin? E punës nga Erjon Habilaj dhe Ermir Hoxha, përplasja në faqen 7 deri në faqen 12. Ke përfunduar me këtë gazetë të përditshme, do të shkojmë tek një tjetër për përcjell titujt e saj, është gazeta Mapo, e cila si kryeartikull sjell 6 zyrtarë tatimesh në gjyq si u vodhën 5 milion euro me firma Fantazm. Prokuroria mbyll hetimet për mashtrimin me TVSH-n dhe çon në gjyq 6 ish zyrtarë për tatimeve zarzbardhë të skema e plotë vjedhjes me kompaninë që falimenton më njëherë pas rimbursimit. Prokuroria parat janë ndarë mes punonjësve të tatimeve dhe dy administratorëve të kompanisë në faqen 7. Në këtë faqe tregohet edhe se si pra merren dhe përfirtimet, pra hapet nga hapi i parë deri në hapin e 5. Zbulohen pronat dhe llogaritë bankare të bandës së Tritolit në faqen 7 të Strazimiri kundër Arvizuna duhet një ambasador amerikan. Blushi nuk do t'ju lëm të firmoni kongresin e PS-s kur do të ndryshohet statuti. Faqe 9. PS paralajmëron ashpër llallën nga 300 dosje ke hapur vetëm 10. Shkarkuarit protestën Panajir Rama, ky është delegacioni i Shqupit. Të vrasin Elbasan për krimin e vitit 97, zbalet jeta e në arrati e Çetës. UET mbledh 229 akademik nga vendi dhe bota ditat e studimeve shqiptare. Të shkojmë tek një tjetër e përditshme, për partitë e saj kryesor, jemi pikërisht tek gazeta Shekulli, e cila sjell si kryeartikull xhihadistët, përgjimet dhe implikimi i policisë, dosja e plotë e grupit të arrestuar në Shqipëri, roli i imamëve. Si duhet konceptuar reforma në bujqësi, opinion në Brëndësi në faqen 8, dokumente rëmbursimi të VSH-s, prokuroria 13 firmat fantazma që morën 6 milionë euro në faqen 10 dhe në faqen 11. Dëshmia Rafet 30 vjeçare që vrau foshin e bëra për të shpërtuar martesën në faqen 3. Anita Schwartz në vitin 2015 merr më shumë pension ai që paguan më shumë. Shkolla e policisë 157 kandidatë që do të garantojnë sot, garojnë sot edhe nesër. Militantja e PD-s së sherr me Ramën dhe Viljen për punë në faqen 12 dhe 13. Aslan Kasa, osteoporoza, mos merrni ushqime proteinike, konsumoni soje dhe lule shtrylle në faqen 10. Të ndalemi tek një tjetër e përditshme është pikërisht një tjetër gazetë e cila vjen në këtë moment, e gazeta Standard. Ekspertët, reforma territoriale të mos zbatohet në zgjedhjet lokale, ish kryetari i KQZ-s, reforma territoriale paralelisht me ndryshimet në kodin zgjedhor. Orela Vorbsi tronditi italian në Tirana 80-s në teatrin e Romës kur femra e bukur vishej si në faqen 18. Incidente e protesta në panajerin e punës, ministri Veliaj i përgjigjet të shkarkuarës nga puna, kinge të gjej punë me 1.000 euro në faqen 2. Tiranë, vdekja e foshnjës 2 muaj që kallëzim penal mjekëve. Klasifikohen vetëm femrat listë plotë që do të testohen shkolla e policisë në faqen 20 dhe 22. Rimbursim të VSH-s për kompani Fantazm në gjykat 6 zyrtarë. Deputeti i PD-s Strazimiri duhet ambasador amerikan ku ishte arvizu për armët kimike, Turqinë e Iranin. Aplikimet e lotaria amerikane publikohen fituesi si të kontrolloni nëse jeni fitues. Dëmshpërblimi ishte për ndjekurit e emrat e rinj që marrin këstin e parë. 3 muaj në Siri rrëfen më Mujahedini, kosovari janë penduar që shkova atje, a e luft nuk na përket neve.
Përgjigje Ramës mblushi statusin në PS duhet zbatuar sipas gërmës e frymës. Të shkrim tek një tjetër e përditshme, në këtë moment jemi pikërisht me gazetën Tirana Observer, panajiri Rama dhe Velia i debat me të larguarit nga puna, shkruaj artikulli kësaj gazete. Guardiola dhe Mourinho rënja e zotave, stile të ndryshme, fat i njëjtë. Brau shish një nga burimet e rrjedhës së informacionit, kryetari i Komisionit të Sigurisë, nuk tërhiqemi nga hetimi i shërbimit informativ. Universiteti do ndalohet dy punësimi i pedagogëve në Tiranë, foshnjë aftësi në spital, prindrit padisin mjekët për pakujdesi. Linda nxjerr Ramën të bëj pazari në fotolajme në faqen e 5 të zhuruar me fotografitë. Do të shkrim tek një tjetër e përditshme, është pikërisht gazeta Tema, e cila sjell si kryeartikull Grida Dumi dorëzon rrogën në përmbarimi, skandalin mban vetëm 8000 lekë për minimumin jetik dhe jeton në luks në faqen e 7. Shoqëruar edhe me kopjet e dokumentave. Gabriel Dimane Zagar juniorët e drejtësisë në faqen 8. Dy dosjet e të mëshme mbërrin në gjykat. Antena për familjes Kunatit ideal, protesta jashtë kontratit del. Kunatit i del protesta jashtë kontrollit. Kontrolli i shish kuvendi do të hetoj edhe nxjerrjen e sekretit të shtetëror. Veliaj ofron punë një protestuesve, ajo refuzon. Avion me armë nga Shqipëria në Libi, si u thye embargoja e SBA-s. Frym pas fryme, alternativa e simbolikave dhe djalli vet është i mirë kur është i kënaqur. Të shikojmë një tjetër të përditshme, është pikërisht gazeta Telegraf, e cila sjell si kryeartikull Shqipëria me liri të pjeshme për media në faqen në 2. Historiani Kastriot Bezati, Jurofej Kabane Laverbariu, që qante me shpirtin kur merte rrugët e Janinës. Edi Rama do thellojnë bashkëpunim me sipërmarrjen pasi rrist punësimin. Në denoncim qytetar të verifikohen emërime skandaloze në Sarandë dhe qarkun e Vlorës. Ambasada e SBA-ve mjedisit dita e tokës dhe një eksperiencë amerikanë në përmjet të turit qilistik. Do të shkojmë tek një tjetër e përditshme në këto momente, jemi pikërisht me gazetën Në Zëri i Popullit. Këshilli Bashkiake i Tiranës miraton nivelin e qirasë për banesat sociale. Rama, qeveria trefishon fondin e nxitjes së punësimit. Ministri Bushati takon zëvendëskryetarin amerikan të shtetit William Burns. Majoranca vendosur për hetimin e shish. Dalimi tek tjetër e përditshme në fakt, ajo e cila botohet nga Partia Demokratike si organi saj. Rama dhe Assad thyen embargon. Raporti i Agjencisë Ndërkombëtare të Energjisë. Tre dëshmi për avionët, është pikërisht antidroga dhe policia e Gjirokastrës të informuara. Këto janë disa nga informacionet në faqen e parë. Protestuesit telefonojnë Ramën, ik mashtrues në faqen 5. Freedom House, Rama përkesoi lirinë e mediave. Do të shkojmë tek gazeta Integrimi, e cila sjell si kryeartikull reforma territoriale, Luan Rama kontribut themelor për të ardhmen evropiane të Shqipërisë. Sekretari i përgjithshëm i LSI-s, opozita të marrë përgjegjësitë e saj në interes të qytetarëve. Petrit Vasili, majoranca e përqendruar të reformat ekonomike që inkurajojnë biznesin dhe punësimin. Rrjedhja e sekretit, mungesë seriozitet nga opozita dhe përfaqësuesit e saj. Edmond Parariti, sektori bujqësor të orientohet drejt kërkesave të tregut. Dalimi te gazeta e fundit që është gazeta Gol, e cila sjell si kryeartikull Sundebeu projekton blerjet e nevojshme për në Championsin. Superliga mbetet enigme Evropa dhe emri i ekipit 4 që zbret nga elita. Në faqen 2, Tirana, Vllaznia sot finale e dytë në Aslan Rusi. Dushku tre mbrojtje kur të mbyllë sezonin do shoh pozicionin tim. Eliminohet Juve, Valencia bie në shtesë finalja, Benfica, Sevilla në brëndësi të kësaj gazete në faqen 24. Sampaio një orë analiz pas disfatës me Laçin në faqen në 2. Me gazetën Gol kemi përfunduar dhe leximin e shtypit të ditës të mëngjes së sotëm në Mëngjes Express. Gjithësi qytetarët ndjenjë që ka nevojë të marrin asistencën e duhur nga gjithë ta punëtorë të cilët janë pjesë institucionale shtetërore. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Po, mirë se erdhët. Qysh dukesh mirë? Faleminderit. Juve? Mirë. Ore për jetë peshkut. Sa u bën nga dëmreja? Po, në fakt, presim ka shumë mundësi që të, ka shumë mundësi, akoma janë në pritje sot përgjigjes, që të hëna do të kemi vetë ministrin këtu dhe do të japi si vetë kurë. Ti bënim ato letra të mundësisht na kthej përgjigje. Po prapo, do më thënë, edhe njëherë, unë po them që të hënë o presit i edhe ministri drejt për së drejti që ta shikojmë një zidhje të sa më të fort.
që mos të shkojnë në vesh të shurdhët, domethënë kjo është ideja. Po pres një përgjigje faktikisht, dhe në fakt nuk e kam njoftuar akoma për efekte, sepse gjithsesi besoj se do të jenë të shumta edhe telefonat, po jo vetëm telefonat, por interesimet në rast se do të kemi pikërisht ministrin këtu në studio. Po pres një përgjigje akoma, ndërkohë do të presim të tjera telefonata 04-234-75-77. Është numri i telefonit. Të presim telefonat në radhë se no. Okej, okay, mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Po, mirë se erdhe. Unë përshëndes atë shoqin që fol parë, që tha nuk bje kush në orë. A është vërtet, parës tonë nuk fillim kush punë. A ka shtet, a nuk ka shtet. Shtet ka, po nuk funksionim. Këte kam unë. Okej, okay, faleminderit zotëri, të përshëndes. Pra e mbetin të njëta ide, pra nga situata që kanë ndodhur ditën e djeshme, ajo çfarë juve sot mendoni dhe keni dëshirë të flisni është vërtet që të vërtetojmë nëse në nga rasti i zonjës, sepse nuk e dim nëse ajo ishte në shëndetësi, ë, nëse do ta lidhen me ngjarjen që edhe zonja pa më parë në telefon tha. Nuk e di nëse është një situatë, por gjithsesi do shikojmë se si pra e keni reaguar ditën e sotme. Ngre problemin e vërtetë që është problemi i zbatimit të orareve gjatë orëve të punës. Mirëmëngjes, përshëndetje. Jam i banorit nga 18. Po të lutem se nuk ka shumë volum, zotëri. Mund të flisni pak më fort? Po, jam i banorit nga 18 Durrës. Po. Dhe duhet të bëj fjerë lulëzim bashkës. Tu pas zgjedhjes për kryetar seksionës e qarqës, dhe duhet t'i bëjnë thirrje publikisht. Dhe dorë në spital, po vend simpatizant të seksionës, kryetar seksionës. E kuptova, po? Të lutëm. Pra ju keni çështjet e problemit të partisë? Po. Kam Golja dhe Zoti Sara nuk e pyesin këtu në Durrës, ajo është e partia, po i kanë ardhur urdhën nga Tirana. Dhe po vendosin komisionerët e LSI për ta seksioni për Partinë Demokratike. Ju lutem, ose do të më bashat të pesë hyrë nga shpitala atë. E kuptova, po mirë zotë, ju ndoshta duhet të shkoni tek seria e partisë në këtë rast. Ti bini derës. Zotëri unë jam anku, se unë jam një përfituar politik. Po. Po çfarë po ndodh në spital nuk besoj që nuk ndodh më tani në rast të Shqipërisë. E kupton, nuk jeni shkuar ju tek shupi tek zyrat e reja të Partisë Demokratike? Po, jemi ankuar. Deri edhe te podeti i Vitala. E kuptova. Do të diçmë që se kanë marrë për bastë që keni treguar juve. Po zoti Sara vjen këtu për dalë se thotë ka ardhur nga Tirana. E kuptova. Mirë, atëherë falenderit. Nuk e di, nuk pak se marr mendja kur, domethënë që linja telefonike të shqetësimet të tilla, domethënë për të dëgjuar zërit do të përdoreshin edhe për të dëgjuar nga kryetarët e partive. Unë do ta përshëndes zotërisë sepse ishte vërtet shqetësuar edhe besoj se duhet dëgjuar zëri atyre që janë elektorat, nëse duan të kenë diçka të fortë në vazhdimsi. Do të shkojmë tek të tjera telefonata 04-234-75-77 është numri i telefonit fiks, janë disa situata që vërtet janë te për të këndë që të dojë të thoja. Kemi dhe flatë i dhe mirë mëgjes? Mirë mëgjes? Po, përshëndetje. Përshëndetje? Po, së të rimi së erdhën. Po? Dhe gjose, puna. Po. Nëse kujtët, ka qenë 6-7 në stërën e trenit të Tiranës, u bëjë një takim me zotritë bashkisë Tiranës. Po? Edhe 2 ditë më vonë me fjallë, e futën me fjallat Zinqin, e shkatrun komplet qinat e stacionin e gjithë, edhe u premtu që për 3 muaj do të bëhe stacionin e ri. Po, që nuk ekziston? Kjo është me e fjallesht fatkeqësia më madhe që të lesh kry qytetin, pat hyrë trenin në Tiran, radhë në shtetet botës mund të gjesh me e fjallë një veprimi këtilë, i kse natyre. Ky kryetari bashkisë Tiranës, si e më të guzim që prishi stacionin e trenin pa marë masa, për të bëjë një stacion provizor si. Dhe ta asgjë s'ka vepruar hiç. Ky njeri, ky gënjeshtar që gënjeu me fjalë gjithë popullin shqiptar, jo vetëm të Tiranës, por gjithë popullin shqiptar ka gënjer. Vin nga Shkodra, vin nga Vlora, vin nga Pogradeci, gjithë me fjalë që vin aty, nuk kanë mundësi të futen me tren në Tiranë.
Zotri, unë dua të falenderoj shumë sepse besoj se kjo çështje që ju sapo na sollët, do të jetë një çështje që neve do ta ndjekim nga afër, me plot kuptimin e fjalës, do të shkojmë të shikojmë pikërisht dhe vendin. Nuk ju premtoj do ditën e sotme pasi kemi të planifikuar diçka, por ndoshta që nga dita e nesërme unë do të shkoj atje me transmetimin direkt për ta ndjekur në terren këtë situatë që juve sapo keni raportuar. Dua të falenderoj vërtet shumë sepse ke sjellë në vëmendje një çështje shumë të rëndësishme, ashtu sikur ju that, vini nga ana e anës me trena dhe nuk keni një stacion, pra që bën që treni të hyjë në Tiranë. Dhe kjo besoj se është më së vërtetë. Por për këtë duhet të investiguar se çfarë është thënë, nëse është vërtet që në shtator është thënë që për 3 muaj do të kishte një stacion të ri dhe sot jemi në maj dhe është absurde që të jemi në situatë të tillë. Unë falenderoj shumë zotrinë, në fakt është një çështje shumë interesante dhe jashtëzakonisht shumë e bukur. Do të presim një tjetër telefonat, mirëqes. Okej, okay, kemi një rënë të linjës, do presim një tjetër telefonat. E falenderoj zotrinë që ishin pak më parë pra që na solli në vëmendje këtë problem, edhe pse është thënë që Tirana do të ketë tramvaj në gjitha format e mundshme që hamendsojnë që mund të bëhet diçka, por sot gjithsesi, edhe pse po afrohemi pranë zgjedhjeve për bashkinë, duket sikur absolutisht nuk do të ndryshojë asgjë. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje. Mirëserë zotri, po. Kishim një ankesë me këto të dritave. Po. Nuk ka erdhur ajo e faturës ja 240.000. Tashi kam një saat që kam hequr. Ka erë të ashtë 220.000, kisha edhe ta të paguar edhe ato më kanë edhe pa paguar. I keni paguar dhe ju dalit si të pa paguara? Pa paguara. Në qëfarë zonë jetoni, jo zotri? Në Korçë. Në Korçë i paguani në post? Ba, i kam arraj elektricisti atje, e të ashtë i vajtë atje, më thanë i ke të pa paguara. A keni faturë ju për këta? Keni librezën e firmosur? Kam librezën e firmosur. Po, mirë, atër nuk është problemi më juaj. Kam vajtë 2-3 dhe ti. Po pra, por, në rastet kur juve keni librezën e firmosur, pra që keni dhënë parat, nuk është më problemi juaj. Problemi është i atyre që kanë firmosur, ku i kanë quar parat. 2-3 e kanë vajtë, ti më i ke gjeje me atët, se ti ka vjedhur a yli, ka të kësen. Po jo, mua më ka firmosur librezën, thua, a ishte punëtori joti, që që në sfarë se gjeje me atët, se nuk do bëj vetë gjysi, vetë gjysin ndalohet në vitin 2014, thua. Kemi shtetë për këtë punë. Të kanë genjuar ty sot, jo neve sot. I kanë marrë leka ty sot. Shumë çuditshme është, gjithsesi zotëri, nëse do të duhet, nëse do të duhet ndihmë dhe ju nuk e zgjeni dot zgjidhje, un mundet t'ju ofroj që ju të lini numrin tuaj telefonit edhe më kënaqësi të diskutojmë, ta riflasim sërish si çështën, nëse juve nuk e gjeni dot zgjidhjen në mënyrën tuaj. Okej, okay, nëse ke të mundur, nëse ke dëshirë pas orës 7 të mëngjesit tani, mbasi të marrim të linjë shqetësimesh, mund të telefonosh, mund të më japësh emër mbi emër, edhe numrin e telefonit dhe do të dëgjojmë së bashku në telefon për të shikuar se si mund të zgjidhim rastin tuaj. Faleminderit, ju përshëndes dhe urojë gjithë të mirat. Ndërkohë do të presim të tjera telefonata edhe 11 minuta që kanë mbetur në vazhdim për të përpritur telefonatat tuaj me raportime të ndryshme të cilat i sillni si çdo mëngjes tjetër. 04-234-75-77 është numri i telefonit fiks. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes. Alo. Po, mirë se erdhe. Mirë se gjeta, mirëmëngjes. Po, zotëri. Tash unë kam një ndakoj pa të bën për të kërkuar të para forcit, për orën zyrtar të tash po rri shtet. Po. Kë ka llogri deri në disi këtu nuk ka nuk ka disiplin orari. Tjetër. E saturi Tiran qyshe një kryshitet, mas ka pasë se derit absolutisht, unë jam shumë i shëditëm këtu. Hajtë përshëndetje, mirë bashkim. Të përshëndesë, unë falemderit, në fakt, janë në mbështetje të çështjeve të cilat janë diskutuar pak më parë, të cilët njëra e ka hapur një zonjë në fillim të programit, një nga çështjet që është çështja e zbatimit të orareve të punës nga të gjithat ata që punojnë në institucione shtetërore dhe nga ana tjetër për sa i përket stacionit të trenit në kryeqytet, i cili është premtuar pra sipas zotërisë thoshte që është premtuar para të bëhej mbas 3 muajsh, por sot e kësaj dite nuk ka një stacion treni dhe ata që vinë nga ana anës mblidhen nëpërmjet të trenave deri në Tiranë, nuk ka se ku të kenë një stacion fiks pra një stacion vetë afër të duhet thojë me kryeqytetin, gjithsesi sepse aktualisht është goxha i spostuar për shkak të punimeve për bulevardin e ri. Do të presim të tjera telefonata. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Po, mirë se erdhët. Mirë se u gjeta dhe suksese. Faleminderit, po. Kjo është një dritare hapur dhe isha da vazhdoni kështu edhe jo si i bashkini që u ambyll telefonin kjerve. E shimë në fillim se ka pas në dërëre, po ka filluar të ambyll.
Tashi. I ke mbyllur telefonin dikujt ena? Aha, po që duhet muaj, shikoj se cili punë e vetë, pakten në kjo brezi jonë këtë, këtë problem madhë, ka që shikoj se cili punë e vetë. Prandaj, se dhe dhe unë e kje sukses e juve. Falinderit, po. Tashi, problemi është që tam tumet e Ministrisë Drejtësisë, bien që do të kanë korupcionin dhe lopë të korupcionin. Ata kanë një problem dhe korupcionin, që ku fillon kje dera, edhe kërkon që të raportosh korupcionin, ata të pengojnë të cilën vërdave. Tek Ministrija Drejtësisë? Ministrija Drejtësisë, gjëndit duhet pastrohet prapë se ka. Nësa ministri fletë shumë një, shumë drejtë, shumë pastrë, dhe i ka gjithë punë të famë. Por, vëndini, ministrin e Drejtësisë, krye prokurorin, se për një kallëzim penal, në prokurit për gjitha, me emër, me mbi emër, me të gjitha, dhe është registruar, është protokolluar në prokurit për gjithme, e marin, e qënë në prokurin e rethit, që unë ankohem për prokurin e rethit, unë e prokurin e rethit në kallëzim penal, dhe prokurin e rethit, dhe më thënë, kushtë rahu, ka diu, kushtë një kushtë ka diu prapë, po ka diu, të ka diu, që nëjë. Dhe problemi është, që prokurin e rethit ka mbyllur, të shi vete në përmedja, vete ande, vete këtej, jo se bëndotë një artikull, se do të bëj një artikull me gazet. Po, po çfarë rasti është kjo zotëri? Po, do ta shpjegoj unë vllai. Jo, po nuk kemi shumë kohë, normalisht e kam hallin se mirë, ju e më jepni fjalën që do të frisni ministrin e drejtësisë aty ose në një tjetër të vijon të përballem me ta. Shiko, nuk e di nëse ata do duan të përballen me ty. Kjo është një problem vetë. Atë, po të them vetëm kaq. Po, dëgjoj. Fito. Jam Ahmet Beqiraj. Dhe kam hedhur një prokuror që ka qenë prokurori rreth Tiranës. Po. Elio Mazeku e kam hedhur për korrupsion dhe për pastrim produkteve të veprave penale. Dhe ta kem parasysh, kush e njeh këtë nen, pastrimi produkteve të veprave penale është që bllokon çdo gjë, çdo korrupsion, çdo krim, çdo gjë. Edhe prandaj që dënohesh deri në 15 vjet. Ndërsa, zotnia është akoma prokuror, ka dënuar njërës, ka mbyllur korrupsion. Zotri, po ju keni fakte për këtë gjë? Kam prova të dokumentuara, të regjistruara të gjitha, por nuk kanë bërë asë njëri, më falë për shpejen, që da majtë të nëzirin e artikull. Kam kërkuar të bëj një artikull, letër të hapur edhe të bëjnë gazë gazetarët. Mirë, dëgjoj, atëherë do të punojmë ndryshe. Juve do të telefononi pas orës 7, do të lini numrin tuaj telefonit, do të më mblidhni gjitha këto prova, do të më nisni mua të shikoj të gjitha edhe të shikojmë se si është rast. Kam nevojë të dërgoj teleferikisht una, dua. Teleferikisht apo jo, mund të vini edhe vetë sillni dorazi, nuk ka njerëj, po. Atë lum. Nuk ka asnjë problem. Problemi i vetëm është që duhen parë me kujdes edhe patjetër duhen studiuar edhe nga juristët. Kur e them këtë na juristat të përballet, prandaj po them unë, nëse doni bëjmë emision të përballem unë me jurist. E kuptova. Jo, gjithsesi do shikojmë në vazhdimsi së bashku. Juve së pari na lini numrin e telefonit, pastaj do të komunikojmë së bashku. Zotri, të lutem, shiko. Rregullat e emisionit i kemi vendosur neve. Të lutem, do të më lësh numrin e telefonit dhe mbas numrit të telefonit do të komunikojmë së bashku në linjë private. Dakor. Të përshëndes atë urë gjithë të mirat. Faleminderit. Ndërkohë ora është 6:50 minuta, ndërkohë që duhet të mirë kuptoheni edhe për këtë pjesën e çështjes së kohës, nuk mundet do të thuhet çdo gjë nëpërmjet telefonit për shkak se koha në dispozicion për çdo qytetar është 2-3 minuta, jo më shumë. Ndërkohë që do të presim të tjera telefonata, 04-234-7577 është numri i telefonit fiks për të vazhduar të presim raportimet e ndryshme për çështje të ndryshme. Deri diku mirë kuptohen dhe njerëzit cilët janë të acaruar, pasi kur nuk ka veprim për një çështje të caktuar që ngrihet edhe nga qytetarët, atë është pak acaruese, të them vërtetën. Sepse duket sikur gjithmonë duhet të ketë ndërhyrje të medias, të gjithçka e tjetër që të fillojë të ngrihet një çështje. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje. Po mirë se erdhët. Unë mendoj që ardhmja e Partisë Demokratike është shumë e zymt. Po të shofësh, po të ndjekësh veprimtarinë e Bashës në qeveri dhe premtimet që ka bërë në fushat si kryetar bashkie, ai është njëri totalisht i dështuar. Prandaj Partia Demokratike të mendoj të afroj njërës me dignitet që publika nevojë dhe qeveria për një opozit
sepse janë kthyer me stres, domethënë që fabrikojnë vetëm mashtrime gjëna, domethënë qeveria ka nevojë për një opozitë të vërtetë. Mm-hmm. Atëherë mund të funksionojë demokracia, po me këto janë të kot. Prandaj është dështuar totalisht, sepse është një malikire Berishës. Gjithë mirë, të përshëndes, faleminderit. Mirë, në fakt nuk është se këtu në përgjithësi neve ne kemi lejuar të flitë për çështje politike, por problemi është se unë faktikisht më ngjan dhe pak keq në momentet kur të filloj të pritet fjala çdo qytetari, por do të dëgjosh kurtimisht pa ju ndërprer linjën telefonike, të jepni atë mendimin edhe të vazhdojmë në pjesën tjetër, sepse ne faktikisht e kemi linjë për të raportuar shqetësime dhe probleme të ndryshme. Shqetësime teorike, janë probleme të tjera. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje. Po mirë se erdhët. E deshta të flos një. Po mirë të dëgjojmë. Po. Vetëm duhet ulë zërin e televizorit, zotrit, lutem. Po, faleminderit për këshillën. Po. E si ka mundësi që era kaq poshtë, ajo që krijuam ne me mundë me sakrificë për demokracinë, si shafshke vizja sindikaliste e parol. Që në krytë saj ka një hajdut, një kriminel bashkë me krytor të rrethëve, që të nxenje të bojnë asë një metin për shnetje, se nuk i një kush mëra pa këto horhane, që janë do pianeta, do hajduta, si s'ka në në gjopa vjën. Këto bashkë e Sali Berishën janë diskriminusit e demokracisë në Shqipëri, janë diskriminusit e proqesteve të korrupsionit, ndrejtësim, përgori e në gjdo vend në Shqipëri. Janë hajdutat e 230 milion eurove që vjedhen në rrugën e komit. Faleminderit. Të përshëndes, faleminderit, zotëri. I qështja sindikatave, do shta deri diku, zotëria ka drejtë, mund të kenë qenë gjithmonë të përdorur edhe nga politika, çfarë është e vërtetë, do shta për të përfituar disa interesa personale të njerëzve që drejtojnë, janë përdorur nga politika, nuk janë pak këta rastet e atila. Gjithsesi, kemi telefonatën e fundit që do e presim për sot, eno 04-234-75, sa është telefonata e fundit, që qytetarët e tjerë mos të lodhen në linjën e telefonit. Mirëmëngjes, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Po, mirë se erdhe. Unë desha të bëja një diska ndryshe ose një kërkes ndryshe. Njëf një grua nga Kuksi që ka humbur djali saj, ka një 3-4 vjetë, ai nuk është shumë i regull, do mështë në shumë i regull në mundja, është pak... Mur është një rreth 24 vjeç, e quajnë Arist Basaj, ka ditë rëmbjemra, po Arist e quajnë, ka punuar qoban në disa vënde, edhe para 4 vjetësh punoj edhe në paksus të Greqis, pasaj u kësë e këtu në Vlorë, është nga Kuksi, thash. Po, është nga Kuksi, po. Po, edhe në Arvosej i Kuksit më sartë, si jemë një a quajnë Sanje, ajo është me probleme sociale, nuk ka asgjë, mundësi nuk ka të kërkoj. Quam, disa e fotografit atje, po vësë pagove, si duket nuk e kërkojnë këta njërës të humbur. Edhe këshu është në një piklim të masë, jo më humbi djali, po është shumë e pa fuqishme për të bërgjë. E kuptova, zonjë, nëse juve keni mundësi, rëndësishme është në këtë rast duhet pa tjetë një fotografi e personit. Çfarë është e vërteta? E kemi lënë atje, por nuk e di. Nuk e di, neve nuk kemi lidhje me njerëz të humbur. Më kupton? Ne nuk kemi lidhje fare edhe me televizionet e tjera. Më kupton drejt. Do bëj një përpjekje që inshallah ta marrim, e di që s'keni lidhje, prandaj sa. Pse vetëm fotografinë që keni çuar atje? Jam gjasë ka një tjetër atëre, si mund ta sillim? Mund të ta sillni pranë televizionit ton, pranë Ora News, televizionit Ora News për emisionin e mëngjesit me post mund ta nisni, nuk besoj se është shumë e kushtueshme dhe në momentin e parë që keni nisur këtë post, na kontaktoni dhe neve ta presim me kënaqësi. Po, mirë, sa të bëjmë këtë, mund të koni si emorarist. Po, dëgjoj, pra sepse dua dhe unë disa të dhëna të sakta, do më tregoni nëse ju keni bërë ndonjë denoncim në polici për ta kërkuar. Ka bërë, ai pra ka bërë në Kukës, ajo jema ka bërë, po unë thashë që është në probleme sociale, Mirë zonjë, gjithsesi, nëse është mundur, neve do dëgjojmë në vazhdimsi, të lutem, meqenëse e telefonata e fundit, mundet na lësh një numër kontakti që neve të lidhemi me ty ose me familjarët dhe që të kemi sa më shumë informacion. Në linjë private, vetëm në këto momente me djalin, me enën të komunikojmë. Vetëm një moment. Eno, të lutem, lidho me zonjën. Unë ndërkohë dua t'ju përshëndes të gjithë ata të cilët edhe sot kanë raportuar si çdo mëngjes tjetër në Mëngjes Express, ora 6:55 jemi në momentin e durr në fakt edhe për ta mbyllur, por për
përshëndetur sepse jemi edhe para një fundjavë që shpresoj që të kaloj bukur, edhe pse nga moti nuk i ka premisat absolutisht të mira për të patur pak diell. Vetëm dita sot mendoshta pretendohet të ketë një shikim më ndryshe nga ajo e dieshme. Neve ju përshëndesim këtu, pas pak do t'jeni me Evën me të ftuarit e saj deri në orën 9. Mëngjesi miq, kemi filluar kështu pjesën e dytë hapësirën e talk show-t të mëngjesit. Jemi këtu së bashku, unë jam Eva Drizllari dhe pranë me kam një mysafire që vjen nga Italia. Ajo është një shqiptare që ka krijuar, si themi, një tjetër profil të saj në jashtë kufive të Shqipërisë, ka ikur hershëm në vitin 1992. Un kam vërtet kënaqësinë dhe fatin ta kem sot ftuar në studio sepse ajo është një nga pionierët e para të teknikës radio-televizionit shqiptar, inxhinierja e parë femër elektronike në televizionin shqiptar. Natasha Shpuza, mirë se erdhe, dashur. Mirëdita, mirëmëngjesi. Kënaqësi që të kam vërtet në studio. Faleminderit për ne shpes. Jemi plejada e një institucioni që ka qenë shkolla, si të themi, e teknikës dhe gazetarisë shqiptare, apo jo? E vërtet, kjo është e vërtet, sepse nga këj televizion, si tu është, ka ndarë gjithë ato gjenerata që vazhdojnë punojnë në për institucionet e tjera televizive. Mm-hmm. E nga kjo që shofë, do më thënë, egzistojnë, nuk është vetën televizioni shqiptare, i që si e zërin e popullsis, e të kulturës, e të politikës. Media ka zënë, si temi, ka kryuar një pushtet të fortë të saj në... Në të gjithë sistemin. Mm-hmm. Nga kanalet televizive që shikoj, do më thëmë, ka mundësi që personat të ndjekin me vëmëndje diferencet ndryshme programesh. Mm-hmm. Kuptojnë edhe, do më thëmë, zhvillimin e vëndit kulturol, ekonomik, në gjitha drejtimet. Mm-hmm. Kam kënaqësi, do të kemë Natasha për vetë faktin, sepse edhe të lishikuosit një pjesë të tyre ju njojnë, ata që i takojnë gjeneratës e hershme, por sidomos të rinë, pse jo, të mësojnë diçka mbi historitë e krijuesve të parë, do të themi, atyre të cilët kanë krijuar këtë institucion të rëndësishëm. Pavarësisht se ju është dashur që në një periudhë kohë ta braktisni, por ju përsëri keni ditur të mbani urat e komunikimit, sepse ju keni qenë koordinatore midis, si themi, Radio-televizionit shqiptar. Të radio-televizionit shqiptar. Dhe keni bajtu një mardhënje, si themi, ndërmjet RAI-t, edhe radio-televizionit italian, do me thënë, edhe radio-televizionit shqiptar. Ka qenë një urë shumë e rëndësishme dhe një ndimese madhe që ju keni dhënë në planin, si themi, teknik. Pasi ju, duke filluar, do me thënë, bas 92-shit, kryuat edhe një mardhënje të re, me një nga, do të themi, drejtusit kryesor, një nga ikona, do të thosha, të radio-televizionit italian, përsa i takon fushës inxhinieris, është vërtet. Unë pata fatin të atakoj edhe Marcio. Edhe Marcio, një shumë solar, shumë i thjesht, dhe të mendoj që ai është një njëri shumë i rëndësishëm, po sa i thjesht, nuk më la të kuptoja që ai kishte një pozicion, kam bajtu një pozicion kaq të rëndësishëm, që mund të më krijonte ndoshta edhe një, si themi, distancë siç ndodh në rëndom tek njerëzit këtu. Në momentin kur marr një pozicion, fillon vendosin. Ura, kështu që është fat që ju kemi sot në Ora News, sinqerisht. Fati më thash që un, domethën, pata një mbështetje, sepse ju e dini mirë që po të mos kesh një mbështetje kur je emigrant. Jeta është jashtëzakonisht e vështirë. Po me gjitha të traumë psikike që psova mbas heqjes nga puna pa asnjë motiv, u përpoqja që edhe se isha në mërgim, të
të mbaja lidhje dhe të bëja çështë e mundur që me ato, si të thuash, falëndimës. Njohje dhe tuaja, dhe dashurisë në fund fundit për atë institucion. Njohje të vjetra që kisha me institucionet e ndryshme të Europës, të plasoj ato kërkesa që vinin nga rrëdhë televizion i shqiptar. Për para se të kalëm të kjo pjesë, që përbën etapën tuaj të dytë, pra ta sa jetës tuaj të dytë, profesionale dhe privati një kosisht, një jetët jashtë atë dëvë tëndë. Letë këthejemi pas në kohë. Në ato momenti ku ju ishit farere, 19 vjeqe, ju keni hyrë pra në këte institucion që ka që një ndër për të gjithë. S'kisha mbushur akoma 19 vjeqe. 19 vjeqe unë kam bajtur, kam pasur edhe këtë fatin e matë që t'jem femra e parë që ka shkuam në Perëndim për specializim. Hyrja ime në televizion në 69. Në 69? Në 1969 kemi vajtur me Bashkim Salën edhe Spiro Qirkon, që tashi për fatë keqë Spiro Qirkon nuk është më, po ka qënë person jashtë zakonisht pozitiv. Kemi bërë, vajtëm për të bërë kontratën e parë për kamerat Vidikon. Pastaj do shkonte, ne u kthyem, do shkonte prap një grup tjetër, po desha të them që unë hyrja ime në institucionin në Radio Televizion Shqiptar është bërë në 16 korrik të vitit 1966, kur unë s'kisha mbush hala 17 vjeç. E ke të fiksuar si datë? Po, e kam të fiksuar sepse ka qenë një ndryshim radikal i jetës time. Si ndodhi hyrja? Ne ishim një atëre grup... ka qenë ke parasysh të ne... prekësh një ëndër. Kjo është e vërtet, sepse të punoj në Radio Televizion Shqiptar ishte një privilegj i madh. Ishte institucioni më i rëndësishëm pas Komitetit Qendror, ishte institucioni i propagandës edhe i kulturës, po më shumë ishte i propagandës. Fati i madh ishte që ne në Politeknikum ishim vetëm dy vajza në degën e radios, unë edhe Donika Xhafa nga Tirana, ishin edhe dy të tjera që vinim nga rrethet. Si duket edhe kjo ndikoi, sepse atëherë në atë kohë nuk është se kishte shumë radioteknik, duha të them. Ndikoi që na emronin në Radio Tirana për para. Kam punuar disa muaj në Radio Tirana. Edhe duha të theksoj këtë që, do me thënë, jo vetëm ambienti që më ka goditur, si tu ashtë pastërtia, regulli, disiplina, po dhe devotshmëria e të gjithë atyre teknikëve e inxhinierëve që punonin në këtë kohë. Që kishin privilegjin, po, që kishin privilegjin, po ishin, unë kam, si tu ashtë, ruaj një kujtesë shumë pozitive për atë profesionalizëm, duhet them, edhe se ishin kohë që çdo gjë bëhesh me sakrificë të madhe, po mbahesh institucioni në një formë të atill që ju nuk mund ta besoni. Këto teknikët si ky Xhafer Zavalani që bënte teatrin mikrofon. Po, kanë mundim edhe pozicione për po, edhe, po si Gani Lika që ishte që merresh me orkestrën regjistrimet e orkestrës në atë kohë se pastaj erdhi Dimitër Kekezi që është ka qenë inxhinier jashtëzakonisht i zoti. Recep Reçi. Po flasim për teknik, ka qenë një Burhan edhe i teknik shumë e mirë. Kujtesën e paske shumë të fortë. Po, e kam të fortë se nuk mund të harroj Afrodita Vaqari, Violeta, ishte një Violeta si juve, ishte me flokët, me baluke, shumë simpatike, po jashtë zakonisht profesionale në punë. Pra, patë fatin që u gjete në një staf profesionistësh. Edhe, jo vetëm kaqë, po ishte si një familje dytë institucioni, sepse neve nuk kishim arktim tjetër në atë kohë, ju e dini mirë që ishte punë shtëpi, e shpi pun, nuk kishin këto bare si që rinë të ashe njërë që ka ndryshuar, sigurisht që ka ndryshuar stili jetes po, ka ndryshuar në mënyrë pozitive po e them, sepse e shikoj që ndryshimet janë ekstreme, do me thëmë kemi kaluar nga një loj si të është nga një loj situate që ishte në qik e mbyllur e rezervuar, të ashe njërë që janë të lirë në të gjitha drejtimet kanë si të është mundësin të shprejnë. Pra, njerëzit jetojnë në një normalitet të lirshëm. Por, pavarësisht nga kjo, do të them, ishte puna në radio televizion ishte pasion, nuk ishte vetëm për rrogën, po ishte me të vërtet ishte pasion. Ishte një familje e dytë që kishte një atmosferë, do të them, jashtëzakonisht miqësore personave me njëri tjetrin. Mbaj mend atë kryeinxhinierin e parë, Emil Plumbin, që edhe ai nuk është më një, ishte jo vetëm profesor në universitet, po ishte edhe një burr me zëmër shumë të madhe. Më këput një herë shiriti për të mos hyrë në shumë detaje. Po këto, shiko, këto detajet, këto momentet janë ato që... Sa po kisha filluar punë, isha e tmerruar, sepse
të këputej shiritin transmetim, ishte, do të ishte një gjë. Prisje një penalizim? Bravo, se nuk ishte e letë të bëje një fakt tillë, edhe me një, unë lotët e mija shkonin qurkë, se isha sa po kisha filluar, isha e të meruar se qarë do ndodhi me mua. Me një qetësi absolute, do më thënë, arriti që ta shumë, më qetësoj edhe, edhe që në atë moment kriova një lloj, do më thënë, mirënjohje edhe respekti që ekzistojnë njerëz që kanë, do më thënë... Që momentet të tila din t'i kalojnë me një... Din t'i kalojnë në mënyrë shumë pozitive, me një dashamirësi. Me një loj dashamirësi, e vërtet. Ma se janë gjyra që ndodhe normalisht. Falë duhet të theksoj këtë, kry ingjinerit që ka qënë atë ko, ishte më vonë, basë se mi prunë, Alfred Gjufka, a ishte kry ingjiner, edhe që ai që një ditë, domethënë për fatin tim edhe falenderoj si thua ata që atë si person edhe Zotin kur thuhet, domethënë që më tha që Natasha ti ke mundësi që të punosh në televizion. Mendoni që pra, ishte. Pra nga radio do kalojë në televizion. Po, televizioni ishte eksperimental, ishte vetëm një bufe që ishte e famshme e Sultana që na bënte kafe të poshtë në katën e parë, edhe një pa egzagerim, do me thënë, të gjithë aktivitetet kryeshin në një salë sa kjo. Ju të rëgoni shofë përqasje me qëfar kam kaluar. Do me thënë, mendoni që sistemi i ndriçimit ishte mbi kokat e këtyre personave që këndonin e transmetonin direkt, sepse nuk ekzistonin. Mendoni që zdo gjë ishte direkt, ishin tre orë. E tërë situash, tërë aktiviteti me i matë ishin këto telekinema 35 mm që transmetonin filmat dhe 16 mm që transmetonin kronikat. Në i fjallë, kjo situash kjo ishte, mendo që transmetitori, ishte një transmetitor 2 kW edhe ky, që ishte edhe jashtë normave, ishte një cep, se nuk flasë pasaj për vëndin se ku ishte vendosur aparatura që. Kur kalonim, ishte, nuk duhet të bënim shumë sforcë, sepse trondite aparati telekinemaja, me fjallë, 35 mm dhe trondite i filmi, kështu që ne duhet hesni me kujdes pasi. Duhet të afeksojmë këtë, Natasha, të pak, ju e keni kaluar në një periudhë shumë edhe më të vështirë, kur përgjegjësia ishte shumë e madhe. Por edhe në periudhën më pas, ky institucion e ka pasur deri diku, pastaj nuk e di se si ka vijuar, por që ka qenë një institucion që ka pasur një ndjenjë përgjegjësie shumë të theksuar, këtë duhet ta them. Eksakt. Kjo është e vërtetë, sepse çdo gjë lidhet me propagandën. Si thuash, pikë synimi kryesor ishte transmetimi në mënyrën më precize e korrekte e të gjithë ngjarjeve politike që ndodhin në vendin tonë. Kështu që duke filluar që nga këta operator, që ju nuk mund ta imagjinoni se çfarë sakrificash kanë bërë, që nga një Astrid Omeri që duhet ta përmendim. Astrid Omerin, patjetër, ka qenë një ndër të parët bashkë me operator shumë i njohur, drejtori fotografie. Po, unë ka bashkëpunim shumë frutës me regjisorin Mulli Pepo. Merte me motociklet. Mbaj mend që me shumë vështirësi, nuk flitet pastaj për Alfons Gurashin, për këta, si thua, kronistët që kanë bërë emër si Agron Çobani, Alfons Gurashin. Edhe që kanë pasur dhe pozicione të vështira. Operator si Gazmir Shtino, redaktor si Milto Baka, Gjemal Mato, se është e vështirë që ti përmend të tërë, po të morë të pare. Këta të tërë këta persona, e plus pasaj nuk mund të harrohen personat e parë që kanë bajtur televizion shqiptar, figura si Stolibeli, ka qenë spikere... Kam pasur fatin ta intervistoj. Ka qenë, shiko, unë... Ju nuk, se ju jeni vajzëre, kuptoj. Një zonjë me një portret të qeshur që të bënd të... Jo, vetëm portret. Të linda vërtet një ndjenjë të mirë. Dëgjoj, ajo të numurosh programet që bënte në Radio Tirana, programet që ka bërë në televizionin shqiptar, devotshmëria e saj, profesionalizmi e saj, është për tu habitur. E plus pasaj nuk duhet përmendim Beqir Derhemin, figura historike, Jani Melon që nuk është më, Vezir Hoxhën, Dashur Tasha, Arianyli, që pavarësisht se si ishte në një teknik me emër, e kuptona po jo, po ishte një që rrite gjithë ditën duke me në mënyrë manuale, duke
kthyer filma duke përdorur kronika. Ata janë njerëz të thjeshtë që kanë bërë emër dhe kanë mbajtur ata televizion shqiptar. Unë kam qenë, si thua, një pjesë e këtyre njerëzve që më kanë mësuar mua bashkë me Spiro Qirkon e Bashkim Salën, që ishte inxhinieri në fillim, po flasë, pastaj erdhën inxhinierat e ri si Gens Thompson, që profesionalist kanë qenë Vullnet Musaraj, njerëz me kulturë. Erdi Agron Aranita, si Vladimir Shpuza, që unë e njoha aty, edhe aty si të tuash filloj jeta jonë, familja jonë, më vonë u martuam, patëm tre fëmijë, e pastaj kuptohet që rovesha erdi nga heqja nga puna e filloj një etapë e dytë e jetës time. Ajo është një pjesë private, edhe mendoj se pjesa private shumë e shenjtë për gjithë secilin, nuk ka pse të ndahet dhe të gjykohet. Nuk mund të mohoj, meqense jam këtu dua të përfitoj, domethënë që un nuk mund të mohoj kurrë atë lloj dashamirësie që kanë pasur të gjithë këta njerëz, kashi personit tim. Jam mirënjohës gjithmonë. Tani kalojmë një marrëdhënie tjetër. Un të kuptoj dhe sigurisht më vjen. Duhet të falë, po ndërpres edhe shoqen time Donika Xhafa, se pak kohë mbas meje, erdi Donika, edhe ajo ka qenë femër shumë, edhe është akoma femër inteligjente, që të dyja ne punonim me kamerat përpara Imazhortikon polake. Pastaj në fillim fare ishte vetëm një kamerë gjermane, më vjen keq që nuk kam e kam pasur. Ja, këto momentet janë ato që në fakt edhe vetë kamera ka kurioz. Gjermane inteligjente. Pra si keni punuar në çfarë kushte, domethënë? Çfarë ofronte televizioni atëherë dhe si arritët ju që të sillni atë, si themi, ngritjen teknike? Po ju them që televizioni shqiptar në atë kohë, do më thërë, nuk është se kishte kurse, po eksperienca jonë, edhe unë habite me i fjarë, se si këta njerës, këta teknikë që punonin, Jani Melo, që nuk është më për fatë keqë, Beqir Derhemi. Po përmend shumë emra, po jo të gjithë. Këta janë, si thua, janë fillimi. E Spiro Qirko, këta janë që i kam gjetur në vitin 1967. Që ishin... Le të kalojmë në procese, dashur. Pra më tregu pak për pjesën e procesit punës. Procesi punës ishte i tillë, që ne shkonim në punë në mëngjes, meqense s'kishte ardhur akoma ky video regjistratori Philips, që është i pari që ka arritur me gjithë një kamerë të vogël. E kuptoj. Edhe që ishte një event shumë i rëndë, një ngjarje shumë e rëndësishme në atë kohë. Ne kishim një pult të ndërtuar nga vetë teknikët, mendo, pulti mikseri, video mikseri, audio mikseri, ishin të bërë nga vetë këta teknikë, se s'kishte. Do me thënë, në përmjet këti, me regjizor ka qënë Misto Zoto në atë kohë, që drejton të programe, transmitonim këto tre orë të famshme, që përbënin më shumë lajme, këtë, do me, filmat, me i fjallë se kjo, pastaj më vonë, kuptohet me ndërtimin e rrëve televizionit të ri. Ne ishim në kontrol kamera, unë edhe Donika punonim të dyja për në kontrol kamera, Imazhortikon, kurse Beqir Derhemi edhe Pali Kuke erdi, pastaj më vonë. Plus, pastaj, po i mbaj më... Kompjuter që nga për emra. Ka qënë i ri fare, Pali, shumë modest, shumë i urt, rrinte aty në një e mbajmë si tani në cepë. Tashë dashur, tani të lëm pak, unë kuptoj që ke shumë nostalgji sepse kam nostalgji se kanë qenë të gjithë njerëz që më kanë dhënë mua ato. Të kanë dhënë goxha, të kanë dhënë, si themi, të kanë frymzuar, të kanë ushqyer në sensin e marrëdhënieve njerëzore. Prandaj unë kam nga ana profesionale, se nuk është puna për të demonstruar kush kam qenë unë, se unë kam qenë një, si thua, një numër në të gjithë këtë univers që punonte në radio televizion shqiptar. Jeni shumë modeste për te fakti që ju keni pasur një rol shumë të rëndësishëm dhe që punoj aty, kjo është kënaqësia më e madhe. Për te fakti të ju jeni keni qenë një profesioniste në atë institucion, keni lënë një gjurmë të rëndësishme. Dhe ju gjithmonë jeni shumë e thjeshtë, domethënë, e konsideroni veten vërtet një numër. Kjo është një gjë shumë e mirë në fund të fundit, sepse e institucionin e bën puna skuadër, pavarësisht që secili ka një rol të tillë dhe të rëndësishëm. Megjithatë, në ato gërmimet e mia informacionet, sepse një gazetar përpara se të marrë një të ftuar në intervistë, interesohet për marrëdhëniet, për aktivitetin e tjerë e tjerë. Dhe në informacionin tim më rezulton që ju keni qenë edhe pak rebele. Keni kaluar shumë drejtora në karrierën tuaj. Por nuk keni qenë nga ato të cilët, si themi, lejonit që në një farë mënyrë të shkelni në dinjitetin, që është shumë e rëndësishëm për gjithë secili në fund të fundit.
Karakteri im ka qenë ashtu si thon edhe jo, karakter rebel në kuptimin e mirë të fjalës, se unë kam mbrojtur gjithmonë ata që kishin nevojë. Unë s'kam pasur kur frikë, megjithse ju e dini mirë që nuk ishte kollaj që të tregoje opinione që nuk përshtateshin me atë vijë, domethënë që duhet ndjekur. Kam mbrojtur persona që kanë pasur probleme. I kam dalë për balë pa frikë, sepse e kam konsideruar si për vetën time, pa menduar kur konsekuenca, mase më shtërhequr dhe vëmendja disa herë. Plus pastaj që në këtë situatë, në këtë vazhdimësi pune, jam përpjekur që të jem umane. Altruiste. Të ndimoj. Se i keni bërë këtë? Për shumë, ndimoj... në atë kohë mund të ketë pasur, e bëj këtë pyetje sepse në atë kohë ka pasur njerëz si ju, për shkakun që kanë pas kurajën dhe guximin për t'u përballur, për të, si themi, për të vënë anën njerëzore, por ka pasur edhe nga ata të cilët janë, si themi, janë futur në lojën e propagandës, pse jo, edhe rekrutuar si spioni në farë mënyrë. Ju nuk e keni bërë këtë. Ju keni bërë të kundërt. Kjo është gjëja, domethënë, ajo gjëja më e tmerrshme është, domethënë, të jesh në kontrollin e dikujt, edhe të mos ta dish. Kjo është një gjë shumë e ulët në mendimin tim. Këta lloj njerëzish kanë dëmtuar her pas here personat pa fajshëm. Kanë bërë që të hiqen nga puna njerëz që nuk, domethënë, që kanë qenë inteligjent. Jo vetëm të hiqen, por edhe të pushkatohen. Kemi njerës, të rastin nëse do t'i futemi, por mos i hym këto historive se janë vërtet të dhimbshme. Në kapitull që, domethënë, është një kapitull në vetë. Por që i referohen për vetë faktin, duke u marrë ju si një model që keni shërbyer në ndim të. Ka pasur raste që janë hequr nga puna pa asnjë lloj motivi. Njerëz që kanë qenë jashtëzakonisht të ndershëm, të edukuar, edhe profesionalmente shumë të nevojshëm për atë institucion. Unë jam përpjekur këtë, mund të avërtetojnë dhe shumë dokumente. Se nuk e pasu frikë për të bërë një... Unë, s'kam, jo se isha ndo një trime madhe, panvërsisht nga karakteri im, që është karakter që kur është një gjë për të thënë, unë s'kam përtuar të thënë, kështu që ndeshjet... Edhe pse ai sistem dëshkonte? Panvërsisht se unë kam qënë komuniste. Kam qenë zvën sekretare partije, kam qenë antare biros institucionit, da me thënë që detyra ime s'ka qenë vetëm një detyrë thjesht inxinjerie profesionale, po ka qenë dhe një detyrë që unë s'mund të mohoj. Po. Edhe për atë periud që kam qenë unë institucion, da me thënë, unë... Keni shubyrë sepse keni qenë idealiste, keni besuar në... Shiko, të gjithë në atë periodë, në atë sistem, i kemi besuar ati sistemi. Sepse ishte sistemi që në punsoj, sistemi që në ndryshoj jetën, sistemi që në bëri që tjetojmë në një formë që në basën mund tishim edhe në fshatë duke punuar. Po, panvarsisht në kjo, në mënyrë absolute, qëndrimi im... Ka shi pa drejtësive, po, ka qenë jashtë zakonisht. Sepse ai sistem degeneroi në drejtim të, si të themi, të marrëdhënieve njerëzore. Filloi gradualisht ta zhvishte, si të themi, individin nga këto lloj servilizmash, këto lloj intrigash, këto lloj, domethënë, pra, si filloi të vishte individit një lloj maske. Këto lloj hakmarrjesh që janë jashtë zakonisht negative, edhe këto lloj, si thua, dëmtimesh ka shi personave që s'kan asnjë faj, krijonin gjithmonë një dhimbje shumë të fortë. Ja, për shumë rastin me Todi Lubonjë. Ju keni qenë nga të parat që keni mbrojtur figurën e Todi Lubonjës atëherë gjatë dënimit që u bë në festivalin e 11. Po, festivali 11, unë kam qenë edhe femër në kuptimin e mirë të fjalës moderne, edhe liberale, në konceptet e mija për jetën. Nuk është se kam qenë do një tip, do me thënë që... Jo, po të shosh edhe tani, kush mund të shosh nga afër, ju do të befasoni nga performansa. Kam qenë person që më pëlqente e bukura, më pëlqente e muzika, edhe në base, prandaj edhe kolegët e mi që kanë qenë shumë më lartë nga ana profesionale, edhe se kam bërë inxhinierin, duhet jemi sinqertë. Kupton, kam qenë një administratore shumë e mirë. Në fakt je sinqert sepse po i thua gjëra të troç. S'kam qenë ndonjë, domethënë, nuk kuptohesh. Profesionalisht nuk kam qenë ndonjë star. Kam qenë një person që ka bërë atë detyrë që i kanë dhënë, edhe jam përpjekur që ta organizoj mirë si responsabile e studiove.
edhe më për të vendosur edhe një lloj personaliteti, se në fund fundit si, aftësia ime ka qenë më shumë aftësi diplomatike, aftësi relacionesh njerëzore. Kjo ka qenë si thua ajo. Më tregu pak për këtë momentin e festivalit një momenti i festivalit një. Un kam pas fatin që të jem edhe prezant që në festivali i parë i radios në televizion e deri me radh festivalet. Dua të kujtoj edhe Vaçezelën që nuk është më, që edhe me atë kam pasur një relacion shumë miqësore, pozitiv, sepse nga natyra jam person që i dua njerëzit. Edhe njerëzit më duan. Edhe hyn në bisedë më një herë. Po, më ka përgjër kurse kjo situata ka qenë situata më kritike, situata e festivalit 11, sepse nga një entuziazëm, nga një situasht, nga një stil modern që po nga një dyshim që po hynte, i pritëshëm, është prezdënës. La surpriza ndodhe disa ditë më vonë, që do me thënë nga gjitha të duar trokiket, ne u kthyem në kritikus, në persona që e shikonim si një festival të zi që u quajnë. Ishte absurde, se unë atëre isha shumë ere, e tani që po plakem, Mosë thoni këtë fjalë. Po jo, tash vitet kanë bërë punën e tyre edhe nuk mund ta mohojmë, po. Tani që po kalojnë vitet dhe që ta them me sinqeritet, po fjala plakje sikur është sinqert. Pavarësisht se isha ka një lloj ngarkese. Detyra ime ishte që ta kritikoja Todi Lubonjën edhe të gjithë rreston e. Pra ju vinë që të kritikoni Todi Lubonjën dhe ju pranuat? Po unë me thënë drejtën duhet jemi e sinqert, që në ato rrethana duhesh bërë një farë, po në brëndësin time, kur dëgjova me sa sinqeritet, ky njeri që ishte aq i lidhur me luftën partizane, me sakrificat që kishte bërë gjatë gjithë jetës ti, me qëndrimin e ti gjithmonë besnik i ati sistemi, i asaj partije, unë kam djerë një loj, si tu është një loj, proteste brënda vetës. Një loj proteste brënda vetës, po me thënë të drejtën nga Afrika nuk mund të thonim absolutisht asi gjë, sepse nuk... Tani ka dy alternative e dashur, Tasha. Pa mërësi se unë kisha shpatullat e ngrota, si ju, okay, nuk kisha kurajon që të thoja atë që duhet thënë. Ka dy alternativa, Tasha. Nuk bëhet dot ajo gjë se ishte të merri se si, se ishte një... Nuk mund të imaginoni se si është organizuar ajo mbledhje. Atëre, po të them diçka. Ka dy alternativa. Në rastet të tila, në ato kohë, vendoseshin njerëzit për para dy alternativa. Ose ti do të kritikoje, ose do heshtje. Kë ke zgjedhur nga këto dy alternativa? Heshtjen apo... Kritikën... Po, bësh kritikur, brënda vetësh, ke një protest... Se ajo çfarë po ndodh, nuk është e drejtë? Në atë moment si jemi tregu hipokritë të tërë. Ndëgjoj. Më pëlqen fakti që më pëlqen kur njerëzit e pranojnë dhe jo, po nuk mund të them. Unë vërteta unë duhet të isha një nga ato që duhet patjetër të kritikoja, pavarësisht se ai ishte një person që domethënë ishte një intelektual, edhe niveli, dua ta them me sinqeritet, niveli shumë prej nesh, ka shi një figure që ishte aq intelektuale, kompetente, me një eksperiencë jo vetëm politike, po edhe kulturore. Ta shikoje atë personat, gjendja ishte e tmerrshme. Dëgjon, janë shenja që kanë mbetur jo vetëm atë, po ishin edhe të tjerë të implikuar u kritikuan në fund miftiu që në fund fundit çfarë bëri ajo? Ajo ishte i gru moderne që pruri, vetëm pse pruri ato Beatlesat që ishte, ne dëgjonim fshehurazi tërë ditën e tërë natën Beatlesat e tërë ishim të etur, ne kritikuam po, atë, nuk duhet të dëgjonte. Ne kritikuam si atë atyre. Që ne nga ana tjetër e pëlqenim. Domethënë ishte hipokrizi puro. Po mirë, pse duhet të kritikoj festivali i 11? Festivali i 11? Qfar dëmi silte zhvillimi muzikës? Në stil, qfar dëmi silte dhe kush ka qënë, jam kurioze e dashur, me qënë se hapëm të temë, se është vërtet një temë shumë dhimshme, sinqerisht po të thotë. Është vërtet e të marrshme, sepse aty ku dënohen artistët, aty shteti pëson të rënditje. E, në vërtet, unë, kjo, si gazetare, si qytetare, si njëri me shpirt artiste, them, në momentin kur dënohen artistët, kur dhunohen artistët, kur shkele digniteti artistëve, unë them që ka filluar shteti të tundet nga themelet, në fund-fundit, sepse artistët mendojnë se janë ata, si themi, frymëzuesit, cilët shpresdhënësit, progresistët. Ne i simpatizojmë, i ndjekim, na na bëjnë të lumtur. Si ndodhi që festivali u prit mirë, dhe sa hapën mbyllsyt, pas disa ditëve ndodhi çudia. Si ka mundësi?
Kjo edhe për ne që se pas disa ditësh mund të ishte ndaluar që në momentin e parë, që në procesin që ai ishte duke u realizuar. Pse ndodhi pas? Kjo është një pyetje që sinqerisht më më ka gatshmuar. Me qënë se ju jeni një nga dëshmitarët okullarë, sinqerisht ma zbulo këtë dhe kuriozitet e dashur. Unë ta them me sinqeritet që është gjëja më absurde. Të kuptoj. Që, do me thënë, edhe neve vetë u befasuam që se si ka mundësi, do me thënë, nga gjitha e entuziasm, ishte Osman Mula. Kush pa ëndër të keqë, duhet këtë pa ndër të njërin nga... Duhet këtë pa ndër njërin dhe një ëndër të keqë që... Saksit, Osman Mula, neve bënim tifo aty, tashimo. Duhet themi të vërtetën, ishim aq të lumtur, jo vetëm nga që ishim të rinj, po na pëlqente ritmi, na pëlqente muzika. Ju i pëlqenit. Mbas gjithë kësaj, domethënë, mbas gjithë kësaj erdhi orientimi që ne duhet mbajmë. Nga erdhi orientimi? Nga komiteti qendror. Kush e solli orientimin nga komiteti qendror? Cili ishte ai zë që e solli këtë? Po aty si zëdhënës ka qenë miti tona që mbulonte shtypin. Miti tona, miti tona solli, ju solli juve? Po mbledhjen e ka pas drejtuar, do me thënë mbledhja që u drejtua për të situash, për të kritikuar e për të demaskuar, ishte, do me thënë, ishte me dy të deleguar nga komiteti që ndërë. Cilët ishin persona? Ishte Xhafer Spahiu, ka qenë në atë kohë, edhe ky Sadik Bekteshi. Sadik Bekteshi dhe Xhafer Spahiu, këta të dy erdhën dhe zhvilluan mbledhjen tani që t'ju bënin, do me thënë, këta. Zhvilluan mbledhjen për të... Do bënin dushin e artistëve. Për të mbajtur qëndrimin, dhe ne situash ne në atë kohë. Ne ishim ushtarë të partisë, e kupton apo jo, do të duhet zbatonim pa tjetër atë detyrë që na kishin ngarkuar. Tashi, me dhimbje, pa dhimbje, nuk mund të gënjej, nuk mund të tregojemi, do me thënë, është gjë e ullët që të mos thuash të vërtetën ashtu siç është. Me dhimbje, pa dhimbje. Ju bravo i qoftë që të paktën e mendoni dhe... E mendova më shumë atë e kur hoqën edhe Alfred Xhufkën, që në fund fundit ishte një person që mua si njeri me i fjallë, më ka pasur në konsiderat edhe më ka bërë vetëm mirë. Të shikosh këta njerës, këta shumë të tjerë, jo, Nefo Miftiu, Todi Luboni që pësoj goditjen më të madhe, që iknin pas një motiv. Dhe me thënë, vetëm pse u bë një festival, ishte një gjë shumë e dhimshme. Po, në atë ko, nuk prandaj... Se mund të ashtë që gjykoj në këtë kohë, prandaj edhe njerëzit kanë një loj, si tu është, një loj ndjenje hakmarje që të regon. Një loj proteste, dhe ajo varet. Një loj proteste. Proteste, sepse disa kanë proteste, disa kanë hakmarje, sepse varet nga... Për këtë loj pa drejtësi që është bërë ka shi këtyre... Pra i jep të drejt në fund fundit të reagimit popullor një fanjërë. Si jep drejt, i jep drejt, sepse edhe unë vetë si person, u atash me shumë sinceritet, që isha, do me thënë... Dhe unë e vlerësoj sinceritetin tua. Që isha aty, isha e detyruar të bëja atë që duhet... Ta shë dashur... Që më kishin orientuar që ta bëja. E kuptoj. Po të kisha, do me thënë, po të isha... Po frika në digjo, ruan vreshtat të të populli. Janë momente që mund ta paguash me jetën. Mund të them që ishit edhe kondicionuar nga fakti se ju, si themi, kishit krijuar jetën edhe me një... Po kjo nuk... Bashkëshorët juaj vinte nga një familje atëherë, si themi... Po pavarësisht nga kjo, me thënë drejtën, shiko, dua të jem e sinqertë, familje... Që ishte antar i udhëheqjes. E, po pavarësisht nga kjo, dua të theksoj që... Ka influencuar dhe kjo në stepjen tuaj? Absolutisht, në mënyrë kategorike, sepse Semiramis, Alia, ishte një grua nobël. Edhe njerëzit që nuk e njohin, do me thënë duhet me ndohen mirë për para se sa të shprej një opinion. Ka qënë femër e bia e Aleksandr Gjuvanit. E kuptojnë. Grua me kultur, dashamirëse. Kur s'kam dëgjuar, do me thënë një për kundra, një kritika, një gjë për festivalin. Nuk pas ka pasur influencë për të ndaluar proceset të tila që penalizonin jetën e personave të pafajshme. Ato ishin vendime që merreshin, që asne nuk i di, merreshin komitetit qendror, nuk mund të kuptoj, do me thënë, nuk mund të pregatite njerës që bëjnë pjesë në familje, nuk mund të hynë në këto. Ajo ishte thjesht një grua intelektuale, një grua e mençur që merrej me problemet e jetës vetë. Megjithatë, i kthemi përsëri kësaj çështjes tash, ato kuptoj. Arrita atëherë për shkakun doli ndonjëri për shkakun të thoshte që si ka mundësi që
pse nuk e ndaluat këtë festival për para se ai të kryhej? A e bëri ndo njëri? Asë njëri nuk e ka bërë, absolutisht, po të themu, nuk pati heroj atje. Atje pati vetëm të dënuar, edhe frikasak si puna jonë, që nuk kishim kurajon, që të thonim që, do me thënë, që kjo që po bëhet nuk është e drejtë. Nuk kishim kurajon, kishim frikë. E kuptoj, mirë, e mbyllim këtë kapitull dhe unë të falenderoj për informacionin që sigurisht na përcollë dhe sinqeritet. Kalojmë tani tek ajo periudha që mbas, si themi, ju keni kaluar një periudhë shumë të mirë, por edhe një periudhë të dhimbshme, siç treguat nga ngjarjet, ju ka një moment të saj. Pastaj erdhi momenti i ndrimit të sistemeve. Si e prite ndrimin e sistemeve? Kemi ne që 10 minuta kohë. Okay. të them për kohën që t'japim pak edhe të poritëm, sepse unë vërtet kam dëshirë të mësoj, po edhe teleshikuesit. Ndrimi i sistemeve u bën një kohë që ne ngelëm edhe të habitur, do me thënë që kuptohet që ne do të hynim, do ingranoheshim. Se nuk e prisnit? Ne do ingranoheshim me botën. Mm-hmm. Kishte filluar një lloj zbutje, një lloj... Ju keni pasur fatin që keni qenë edhe jashtë. Me ardhjene. Un, e keni prekur, si themi, atë realitetin që për të tjerët ishte realiteti për prekshëm. Për të thënë me sinceritet që në vitin 1969, kur me Bashkim Salën edhe me Spiro Qirkon, që nuk është më, kemi bërë udhimin e pa në Paris. Mm-hmm. Si e ndjer? Unë dëgjo, kam pësuar një shok që, do me thëmë, duhet t'jesh në atë mosh edhe në ato kondita, sepse tani njerëzit hynë e dalin edhe shqyrë që u kryua kjo mundësi. Unë nuk mund të imaginoja që ekzistonte një bot tjetër, që panvarsisht se dhe andej ka, do me thëmë, trauma e vështirësi, po duhet të më sensin e zhvillimit të kulturës, të ndërtimeve, të zdo dojë. Pësove një shok? Pësove një shok. Kjo shok filloj që në Budapest, pasaj ku shkova në Paris, do me thëmë, më duke si kur isha në një tjetër planet. Me thënë, sot e kësa ditë të shkosh në Paris, ta je pa të impresion, po, si më jeni një planet tjetër. Bravo. Është i madhërishëm Parisi. Që në atë moment, që me fluturimin e parë në avion, më duke vetja personi më i lumtur, më i privilegjuar në botë. Në gjithë do të them me shumë sinqeritet. Më pëlqen fakti që edhe kur u ktheva, flet me kaq sinqeritet. Kur u ktheva, më duke aeroporti i Rinasit sikur kisha rënë nga, domethënë, nuk di se si ta shpjegoj, që aty filloi një farë depresioni nga ana ime, pavarësisht se unë nuk duhet të ankohem, sepse Shqipëria të dukë si një ishull. Bravo, më dukë si një ishull. Kishte një, pastaj nuk flasim që unë isha edhe femër moderne, filluan të më kritikojnë edhe për... Dole dhe gjete veten, edhe filluan të më kritikojnë edhe për ato kostumet me stof 800 lek metri që unë i bleja në kombinatë dhe i stofrat e kombinatë. Po i stiloje në mënyrën që të përqente. Bravo, edhe thoni që tashi unë kisha një palqiz me gomet shkurtra, do me thëmë po bia modën në Shqipëri. Ato thanë, tasha ne të nëzorëm ty, po tashti ti mos nasi modën atë tash nëse. Kritikat filluan edhe si duket nga kjo, do me thënë edhe herën e dytë që isha për të shkuar prap, nuk shkova unë, po mirë bën që i quan ata të tjerët, se nuk ka, do me thënë... Por ti kuptove e një farë mënyre... Kuptove që unë, do me thënë, isha një person modern që kishte, panvarsisht se isha një situash, një femër e devotshme, se isha aktiviste... E përgjeshme, për atë për që gojë? Erinise, meresha me Merinine, me Partine, me të tëre... Por nuk jepje besim? Nuk... Se dile ndo njëherë nga kornizat e vendosura nga... Kjo është e vërtet, që unë nuk është se kam kriju në i besim të madhë të këto organet pushtetare, sepse më konsideroni si një femër moderne që... Tani më trego pa, kur u ktheve nga Parisi, tregove impresionet? Ti zbraze diku ndonjëherë të vjen që sa erdhe? Do të shkarkosh ti. Po, shkarkova edhe më një herë unë tash s'është nevoja se këto janë gjëra që bëjnë pjesë në atë lloj sistemi, domethënë, po. E pagova. Ne i tregojmë si rrofenja. E pagova. Po ishte për mua ndëgjoj, sa herë që vinin tuaj dhe unë i shoqëroja, ishte një satisfaksion i madh. Mm-hmm. Se na dukeshin si qenie ekstraterestre, mbanin erë të mirë, mm-hmm. kishin një lloj komunikimi shumë gentil. E këto gjëra edhe ne femrat sidomos i vlerësojmë shumë, se gentilesa ka ato të mirat e veta. E plus pastaj që ka plot historira që... Në fakt tash e dashur... Ora ka fluturuar dhe sinqerisht ne jemi në mbyllje të intervistës dhe mua sinqerisht po më vjen jashtëzakonisht keq se do doja të vazhdoja edhe pak me ju. Por më mbeti ai kapitulli tjetër, kapitulli i dytë që është shumë i rëndësishëm, me pak fjalë.
Një kapitull ku ju i keni vënë, si themi, i keni dhënë një përparësi Radio Televizionit Shqiptar, si ju keni qenë nga iniciatorët, koordinatorët që keni ndihmuar në përparimin e teknologjisë së këtij institucioni. Këtë nuk dua që ta mohoj asnjëri, është e dokumentuar në dosjen time një pjesë, sepse është kompjuteri që përmban të tërë përpjekjet e mia, udhëtimet e mia, duke paguar unë nga xhepi im transfertat e duke pritur gjithmonë që të shënoheshin ato kontribute që në mënyrën më absurde Radio Televizioni Shqiptar që duhet ta bënte ai këtë punë. Pa xhelozi, pa ambicie, pa imate, pa hakmarë, se duhet nuk kanë shënuar asnjë lloj kontributi gjatë kohës që unë kam punuar me Eduard Mazin e asnjë lloj kontributi gjatë kohës që unë kam punuar me Artur Zhein. Edhe unë kam kërkuar gjithmonë, kam pasur besim absolut, të paktën me në kohën që ishte Eduard Mazi, se duhet të jem e sinqertë, me gjithë tentativat e mia, telefonatat, se isha në ambientet që... E kuptoj, atëre, dashur Tasha, kuptoj, ju keni kontribuar, por ata nuk e kanë regjistruar së në kontributin. Jo, nuk e kanë shënuar edhe... E dashur Tasha... Tashi un jam me 150 lekë sa jam, domethënë që po të mos varesha nga një person, se duhet i kërkoj atij si ata kalamajt e vegjël, un do isha duke pastruar, më fal për shprehjen, do një shtëpi ande nga Italia. E dashur Tasha, zbrit me këmbë në tokë, të lutem, kam përshtypjen se je akoma në ajër. Ktu jemi në Shqipëri. Vetëm këtu ndodhin këto lloj gjërash. Fatkeqësisht. Mirë, e mbyllim këtu këtë rrëfim. Unë të uroj sinqerisht që të gjesh atë, si the, të fitosh dinjitetin tënd, në atë çfarë ti vërtet të takon dhe meriton. Të falenderoj shumë, mbase do të kemi mundësi sinqerisht që ta vazhdojmë bisedën ton pas kuintave, një kafe edhe për të na shpërcëmbyrë ato eksperiencat për te në ato marrëdhëniet profesionale që keni jetuar në botën e rrallit. Mirënjohje për ju edhe për këtë zotin Albert Xholi që në vend që të kujtoheshin të tjerët u kujtuan. Gazetari që i ka një person, ka futur në librin e personazheve të tjerë. Jam shumë mirënjohëse. Atëherë mbyllim këtu intervistën, tani është momenti i shtypit të ditës, do të jetë kolegu Besmir Betani që do të na paraqesë edhe një herë titujt kryesor të gazetave. Pas pak ne do të ndalemi në një tjetër çështje të rëndësishme, përsëri delikate. I kthehemi problemit të artistëve në Teatrin Kombëtar të Operës dhe Baletit. Pas pak. Përsëri në studio në këto momente, më falni pak, marr kufje. Isha zhytur në bisedë me kryetarin e sindikatës, sepse në këto momente nuk jam vetëm në studio, jam me kryetarin e sindikatës së teatrit të operës dhe baletit, Edmond Lalazi, mirë se erdhe, violinist në këtë teatr. Violist, po, në teatrin e operës dhe baletit, po sot nuk vini thjesht për të folur për profesionin tuaj, se sa për hallet që në një farë mënyre, një lloj halli do të thëmë, i madh. Shumë i madh. Shumë i madh. Që ka të bëjë me, si themi, me një lloj krize që ka kapur këtë institucion, në një, si themi, në një diskordancë që midis jush edhe si institucion edhe ministrisë që harton politikat. Mund të flas diçka shkurt për këtë. Ju thot krizë të këtij institucioni. Unë do ta thosha që institucioni vazhdon të normalisht punën. Pavarësisht se u ndruan drejtuesat, ai mjafton që kishte për bazë planifikimin vjetor të punës. Po. Dhe ne vazhduam, zakonisht duhet të ndodhin kur ka ndryshime, ndërpritet dhe puna ose ndërpritet aktiviteti, puna vazhdonte. Pra të gjitha çfaqjet që ne kishim të planifikuara, u realizuan me sukses për ne edhe për ministrin. Kjo ishte një anë pozitive. Nga Koriku, nga Gushti që erdhi drejtori dhe Derni Anar që erdhi drejtoresha artistike, e cila ka përgjegjësit të tjera, të anës artistike të gjërave. Kjo ishte një periudhë
transite, por ne e kishim planin e punës që do të bënim. Pa. Dhe i mbaruam të gjitha detyrat. Mm-hmm. Një janar e këtij, me të ardhur drejtoresha artistike, ne filluam, bëm kërkesat e para që duhet të hynim në planin e vitit në vazhdim. Mm-hmm. Duhet të realizoj ai plan nga ana e drejtorisë artistike dhe ne të funksiononim si në vazhdimsin tonë. Siç kishit proceduar, po, si gjithmonë. Për vështirësit, natyrisht që ka vështirësi, sa të ambientojnë drejtuesat, sa të gjejnë lidhjet prap, sa të, sepse prishen një par lidhje dhe hyjnë në ca lidhje tjera, i kuptojmë të gjitha këto që janë anomali të momentit. Dhe kemi punuar prap me impenjim të plot, duke vënë dhe dy vepra në muaj. Jo, ka një diçka, më fal, do të ndaloj dhe i kthem. Ju thatë që në moment kur vin drejtuesit e rinj, pra, e kanë vështirësi sepse prishet një par lidhje dhe vjen një lidhje e re. Por unë mendoj që institucioni është një proces që edhe pavarësisht se ndrohen drejtorat, është, si themi, një linjë, nuk ka pse ne duhet, nuk e ndjen. Pse duhet të ta shohim gjithmonë si një shkëputje që vjen një pal, bën një, ka një stil pune tjetër, ka një proces tjetër dhe vjen pala tjetër, ajo i jep një tjetër. Më duket pak absurde kjo lloj mënyre. Jo, unë e thashë që apo? Ne funksionojmë pavarësisht. Edhe sikur tani të na injihet. Se duhet të kenë vështirësi drejtuesit, puna institucioni është ajo, artistët janë ajo. E keqja është që çdo drejtues. Çdo drejtues që vjen do të thon mbi një slogan reform. Po këtë gjithmonë kjo është një refren i kohës. Ashtu. Kështu. Të gjitha kur kanë ndruar qeverit, kur kanë ndruar drejtuesat, kanë kërkuar të bëjnë një lloj reforme. Reforma tek ne. Arti ka nevojë për reformë, se më duket çik absurde kjo fjala reform mbi arti. Unë mendoj jo. Ne kemi pasur ngarkesë të plot, kemi ngarkesë të plot, sepse jemi tre trupa permanente. Mm-hmm. Ndryshim nga teatri popullor, ne kemi ngarkesë të plot. Nuk kemi të bëjmë me individ, mm-hmm, të cilët një rol ju përshtatet, një rol nuk ju përshtatet. Ne luajmë si Beethoven. Pa. Edhe Mozart, edhe Brahms, mm-hmm, edhe Verdi, edhe Puccini, mm-hmm, dhe për fatin ton të mirë, ne demonstruam një muaj të shkuar me Ermanela Jaun, ose sa kohë ka kaluar, që ishte një performancë, një trupe mirë, një performancë tepër të lartë. Edhe njëherë përpara saj, një performancë tepër të lartë. Dhe kjo ne na habiti pasaj kur, mbas gjithë kësaj, na kërkohet një reformë. Dhe reforma konsiston në ca gjëra që nuk kanë të bëjnë me ministrinë. Po. Konstatohet. Pse nuk kanë papritur të bëjnë me ministrinë? Në fakt ministria merret me politikat, ë? Ministria merret me politikat. Uh-huh. Pse duhet të merret me kontratat tona? Kush duhet merret kontratat? Si me kontratat merret punëdhënësi. Punëdhënësi që i bie? Që i bje drejtori. Po këtë drejtori nga varet? Jo, drejtori e ka në nomenklaturën e vetë dhënjën e kontratës. Mm-hmm. E heq, e vë, simbas të gjitha kushteve rregulloreve që kemi në Zodjet statutit. Zotit Mund, kush e ka emëruar këtë drejtori? Drejtorit i emëron simbas ligjit të artit, pa, i emëron ministria. Pikërisht. Drejtorin e firmos kryeministri, mm-hmm, pra është akoma më lartë. Pa. Por përgjigjet ministria. Përgjigjet ministria. Kryeministri është si themi në rregull. Deri këtu në rregull. Puna deri te kryeministri do të thotë që këto institucionet nuk funksionojnë fare. Pra duhet janë ca shkallë hierarkike që është shumë e rëndësishme ti përmendi dhe ne shqiptarë duhet të mësohemi me këto lloj strukturat e shkallëve të përgjegjësive. Shkallët ne i pranojmë. Po. Por pse duhet të ndryshojmë rrjedhën e punës? Pse duhet të ndryshojmë mënyrën e të punuarit tonë? Pra ju ankoni për pjesën e mënyrës, pra, ju nuk jeni dakord me këtë mënyrë. Pa pritmas, thuhet. Që nuk merret drejtori, drejt për së drejti me ju, po merret ministria. Merret ministria. Dhe këtë ja kemi thënë ballazi. Mhm. Për fatin e mirë, ministria pranoi të ulet me ne. Pranoi të ulet me sekretaren e përgjithshme, para saj dhe me tjetër. Mhm. Pak më të ulët dhe kemi ardhur në ngritje derisa takuam dhe ministren vetë. Jam kurioze, në fakt që vetëm u po besoj edhe teleshikuesit ata që na ndjekin dhe që ndjehen pak në kaos me informimin për sa i takon kësaj çështje. Po roli i drejtorit në këtë rast që është Ilir Kerni.
Në çfarë pozicioni është në gjithë këtë ngjarje, në gjithë këtë roli këtë kaos që është krijuar midis punonjësve të ministrisë? Roli i tij duhet të ishte i tillë. Duhet të ishte ose jo, si është në këtë, domethënë çfarë pozicioni ka marrë ai si drejtues dhe pastaj se si duhet të jetë për ju? Mua më duket. Dhe këtë ja thash në sy. Duhet apo faktikisht është? Faktikisht është. Por unë i thash, në rast se unë do të isha drejtor në këtë moment, këto frena dhe këto përgjegjësi do t'i kisha marrë vetë. Pa. Ja thash në sy, në mbledhjen që bëm me sindikatën. Dhe si u përgjigj drejtori? Dhe i thash, mund të thërrisni juristën? Dhe ti thoni, të kujt janë këto detyra? Pa. Detyra gjithmonë e bërjes së kontratës individuale. Janë tona, tha juristja. Pa. A mund të bëhen ato dhe të ndrejqet kjo punë pa u bërë thashë themnaje madhe? Pra ju e shikoni të gjithë këtë histori si një lloj thashë themnaje? Kjo mua më duk që ata gjetën gjetën një shkak për të hapur një proces i cili na solli deri në këtë pikë. Po kjo nuk është një diçka e re, sepse si themi kjo, si themi qeveria e re që në momentin e saj të parë ka dalë me sloganin e reformave. Kështu që gjithçka ka qenë e pritshme në fund të fundit. Po reformë nuk do të thotë të bësh një kontratë. Të bësh një kontratë është gjë e më thjeshtë. Të do pun dhënësi dhe të merr. Nuk të do, nuk të merr. Megjithatë, që të bësh një kontratë, duhet të ta bazosh mbi një ligj. Po ligji janë aktual. Si është ligji aktual? Ligji aktual ka ndryruar para. Një dy vjetësh, ndoshta. Po? I cili kërkon dhe kontratën individuale, krahas kontratës kolektive. E ka klauzën të shtuar? Po, është e shtuar kjo. Është e shtuar. Sepse pra që e pranon prandaj edhe kontratën kolektive, por i ka dhënë hapësirë. Shansi jonë i madh ishte që ne arritëm, kishim arritur të bënim kontratën kolektive. Po. Në rast edhe atë nuk do ta kishim, atëherë ata kishin të drejtë të plotë, po, që ne si trupa komplete të ndanësoshin i jeni të jashtëligjshëm. Mirë, e kuptoj, po ti referohemi ligjit, tani me logjikë, flasim me logjikë të dy. Atëherë, i bie që në këtë rast edhe ju jeni dakord, sepse brenda ligjit jeni me kontratën individuale, po edhe ministria me idenë e saj që ka, flas këtë rast, që zëri i ministrit në këtë rast vjen, është zëri drejtorit, po që faktikisht drejtori është, si themin ato, qëndrimin e tij të ndërmjetë. I tërhequr. Përsëri, është brenda asaj shtesës që është bërë ligjit, edhe ajo është në rregull. Tani si paraqitet gjendja? Si është marrëdhënia deri në këtë moment që flasim midis palëve, ministrisë që mbron pjesën atë ligjin e shtuar, më thënë pjesën e shtuar, dhe juve që bazoni tek kontrata kolektive? Gjendja është kjo. S'ka më të thjeshtë se të bësh një kontratë, të rinovosh një kontratë. S'ka më të thjeshtë. Nga çdo aspekt dhe kush e dëgjon, të gjithë thonë, po si ka mundësi, pse e bëjnë kaq të madhe? S'ka më të thjesht. Pretendojnë. Po pse bëhet kaq e madhe? Kan poshtypjen. Bëhet kaq e madhe. Ka ardhur si një lloj rebelimi nga ju? Jo. Po sepse rebelim, po flitet për kontrata 3-6 mujore dhe aty. Pikërisht, pra, sepse lepuri flet në vend tjetër. Kontrata 3 mujore do të thoshte të heqësh një marrëdhënie, të prishësh një marrëdhënie, ose ta kufizosh atë marrëdhënie që ke pasur të papërcaktuar, dhe ti vësh një kufi. Pa. Dhe mbas këtij kufiri ti del i pambrojtur nga kontrata kolektive e punës. Kjo e keqe, për mendimin tim, kaloi. Sepse ministria pranoi, e kuptoj, oqi dorë dhe nga kontrata 6 mujore që u fol si mundësi e dytë. Kur hoqi dorë? Para dy ditësh, kur pranoi me insistimin ton, me argumentat tona, ministria përfaqësuesja e ministrisë pranoi, ose dhe vetë ministria në takimin me artistët. Po, kur ishte jo takim? Me sindikatën. Me artistët. Pra ministria ka bërë një takim me artistët. Me artistët. Ku ju dha fjalën që kjo është një reformë për të mirën e punës, jo për të hequr njerëzit nga puna, dhe për të futur ca të tjerë? Po. Dhe doli si, që gjithë kjo. Si, ju tha që do fus disa të tjerë, tani jo, këtë jo, janë fjallë. Mendonim ne. Se, shiko, është tjetër të japësh një deklarat publik, është tjetër të flasësh një kafene, ha? Mendonim ne që duke e qërca, ose duke ju thënë që ato i kini të paregu, pra ta? Ju mendoni, ju para mendoni të që të gjitha të shiet një diçka. Të gjithë, pikrish, kjo është reagimi jonë. Po të mos para mendonim dhe po mos kishim frikë,
kjo punë do të kishte ecur normalisht. E kollajt fare, pra, në gjithë këtë çështje këtu, domethënë kemi të bëjmë me frikë, pra, me frikë nga punonjësit se nëse ata do të nënshkruajnë një kontratë të tillë, do të rrezikojnë më tutje të ardhmen e tyre profesionale në këtë teatr. Lidhemi pak me teatrin kombëtar. Është teatr kombëtar i operas dhe baletit. Aty është kolegu im Besmir Metani me grupin e artistëve. Besi, përshëndetje. Mirëmëngjes. Vendosini kufjet zoti Edmond. Për së sot kemi një grup të madh artistësh të cilët vinë këtu, në fakt për të protestuar si para dy ditëve, por do të flas me zotin Ylli sërish, i cili ka dalë si thua shtyrat e tyre për të folur mbi atë çfarë ndoshta po punohet pas krave artistëve të teatrit të operas dhe balet. Zotë Ylli? Hajde. Ylber Gjini. Po. Tani, cilë është pyetja? Jo, në fakt, juve sot unë e shoh me një gazetë në dorë, Eva. Zotë Ylber ka... Po? Cila gazetë është? Një artikull të... Telegrafi, ka një artikull... Gazeta gazetë... Telegraf, të lutem po, mund të na... Ka një intervistë të zotit Kjerni. Po? Është drejtori i këtij institucioni. Dhe në fakt, po më tregonte që do të shkëpus disa pika që ka ndalë nga kjo intervistë. Më falë, të bëj një ndërhyrje, ju lutem, një ndërhyrje, është shumë e rëndësishme. Tani, këto pikat që drejtori i këtij institucioni, të lutem, këto pika që drejtori i institucionit i ka publikuar në një gazet, pra. I ka, si themi, i ka përcjell edhe për punojësit drejt për së drejti, pra, drejtori flet drejt për drejt me punojësit apo flet nëpërmjet gazetës? Këtë duhet të kuptoj. Po, kjo është një intervistë në ditës së djeshme atëre, që ka dalë në këtë gazetë. Se shumë e rëndësishme kjo marrëdhënia midis një drejtuesi dhe stafit edhe. Eva, mund të lexoj zot Ylber në fakt çfarë pretendojnë dhe çfarë nxjerrin konkluzione nga kjo intervistë? Ka kontrata pa firmën e punëdhënësit, pa numër protokolli dhe pa dokumentacion të plotësuar. Ky është titulli, kryetitulli. Tani, që këtu, në të gjitha këto, ne s'kemi punë. Prej ka administrata. Artistës kanë asë një loj gjë, asë një loj faj, asë me si duhet. Tani, pikat e para, flasim për këta, ka kontrata kështu. Unë do lexove këtë në këtë pikën këtu. Kur artistët e huaj të mësyn të kaben, mund të themi se kemi arritur standartet. Do me thënë, që ardo loj reformet bëjmë në këtu, ne nuk do jarim standartet prapë. Se duhet të vinë grekët, serbët, jugoslavët, europianët, tu vetëm atëre kemi standartet në. Po shqiptarët, po mirë, po dhe mund të themë tani, kur të vinë një president nga jashtë, një kryeministër, ministra, drejtorët e drejtorive, atër do këtu sukses në të gjitha fushat e vendit. Kjo është logjika? Si ta besojmë këtë? Për qa reforme bëhet fjalë këtu? Pra, Eva, në një nga pikat që kanë dalë nga gazetari cili ka bërë intervistën, thuhet kështu. Në çdo teatr evropian, kontratat janë individuale dhe jo më shumë se 2 vjeçare. Kontrata është nxitje për nivelin artistik, për një punë profesionale. Po, kjo është normale, di. 2 vjeçare? Ka kontrata pa firmën e punëdhënësit, pa numër protokolli dhe pa dokumentacion të plotësuar. Artistët tanë më të mirë shkojnë jashtë shtetit se ka standarde, ka vlerësime. Asnjë artist i yni i cili ka gjetur veten jashtë nuk mendon të kthehet në TKOB. Atëherë do të kthehen vetëm tuaj. Kur artistët e huaj të mësojnë TKOB, mund të themi se kemi arritur standardet dhe jemi larg administrativisht, por edhe si dëshirë për të realizuar një teatr të hapur. Më duket sinqerisht është një ka një mungesë diplomacie në këtë lloj deklarate, sinqerisht si drejtues. Në radh pak këtu kam dalë të sqaroj pozicionin tim në bisedimet që bëmë me ministrin e kulturës. Unë falenderoj prapë. Sepse janë të ndara termat. Të tretë ministrë e kulturës, artistë më të mirë të operës, pim një kafe, bisedojmë, është normale fare. Nuk është marveshje, nuk ka thiru për marveshje, ka thiru bisedime. Dhe artistë bisedojnë kushdo që t'i thresë, jo vetë ministria e kulturës. Edhe një që kalon këtu që ka pas shfaqe më bramë dhe më ka parë mua, të pim kafe, pim. Nuk është problemi këtu. Problemi është që bisedime do vazhdojnë. Ylber, një pyetje, Besi, të lutem. Shiko, është më rëndësishme tani. Ylber, ju pranuat që të pinit kafe, pra ishit një grup artistësh, dhe pranuat që të shkonit në një ambient privat, të konsumonit një kafe për të biseduar me ministre. Jo, në ministri. Në ministri, në ministri. Në ministri, kafeja është për në ministri? Një aneks që kanë atë aty që... Po së rëndësi ka aneks apo guzhin rëndësi shkuat në ministri? Shkuat në ministri,
Po. Pra, nga nuk... Ministria e Kulturës. E kuptoj. Ne nuk kishim tagrin, po themun, ose mandatin që të krijonim një marrëveshje me Ministrinë e Kulturës. Kjo është bisedime. Bisedime, dhe Ministria tha shumë mirë. Unë e dëgjova. Por, tani çfarë ndodh? Mm-hmm. Pra ndaj nuk e besojmë neve këtë në klapa reformë, që të më ka. Ministria, Ministria e Kulturës, artikulon komplet tjetër gjë. Nga biseda e zhvilluar. E kam parë, fal mjeteve tani elektroteknike, që do, elektronike. Tani, ministra të tjetër gjë. Sekretar përgjithshme në ka thënë tjetër gjë këto. Drejtoresha e kulturës, në Ministrinë e Kulturës, të tjetër gjë. Drejtori këtu, të tjetër gjë. Tani, a ka mundësi që këta t'jenë në një zë, që ne kur t'gjojmë një, dhe unë prandaj kam dalë këtu. Tani dhe tutje, që tani dhe kua që vinë në vazhdim. Artistë mund të flasin në për televizionë dhe unë, të gjithë janë të lirë të flasin. Por për mediat do meret për bazë vetëm grupi punës që do krijohet tani, në bazë të asaj që ministrja tha, artistët kanë kohë 2 javë, mm-hmm. që të bëjnë më të mirën që mendojnë ata për vete, si mbrojnë më mirë, dhe të marrin modele dhe në teatro më të sukseshëm, shtetëror 1. Teatro shtetëror, aq më mirë dhe kombëtar, që është 1. Tjetër, një shtet që ka një teatr, që një student i im tani nuk e lënë të konkurojë në Gjermani, sepse nuk është qytet evropian. Do merret kjo parasysh këtu. Shiko që a bëtë të mësyn ata. Po ne, po mi, pa duham të mësyn dhe në ndë. Ja mësyn kë student im, pse nuk e futin në audicion atje. Apo jo? Tani, të marrë të atë në në qakë të ndë, që të marrë i pasaport që të këndojnë, që të këndojnë në teatrë, të lutëm shumë. Atere, në teatrin e operës, çdo njeri është i lirë të dalë në televizor, si dhe unë do dalë prapë. Puna ime, ne jemi njerëz lirë, demokracia tani është realitet, nuk diskutohet. Po vetëm duhet jeni të kujdesshëm në deklaratat që shprehni, ja, kjo është sektor të teatrit të operës. Ky grupi punës do ketë mandatin, vetëm ky do bëj takime në instanca ministre, kryeministër, këta parlamenti dhe të gjitha. Në qoftë se ftohen artistët më të mirë të teatrit për një diskutim, për një kafe, për kështu, këta nuk do merren për bazë marrëveshje. Marrëveshjen do ta ketë vetëm ky grupi që do krijohet tani. Do marr mandatin sot. Do t'ia jap kolektivi mandatin dhe mediat do besojnë vetëm këtë. Me sindikatën. Jo, tradhtoi ky, tradhtoi ai, u tradhtua kështu sepse në radh parë greva nuk ka filluar. Sepse ne jemi njerëz koshient, jemi njerëz të matur. Okay. Jemi njerëz që kemi parë Europë. E kuptua. Besi të lutem, bëj një pyetje Ylbet, nuk e di, më dëgjon? Po s'ka kufje Ylbet. Atëherë transmetoj atij. Kush do nga se do, domethënë kush do ta përbëj këtë grupin e punës që do të caktohet nga vet punonjësit edhe sindikata? Keni menduar grupin e punës? Çdo sektor. Grupi i punës nuk e mendoj unë. Mirë, okay. Grupin e punës e mendoj. Na informoni për të ditur se si do të procedoni. Orkestra do zgjedh sot. Njerëzit e vetë dejnë që mendojnë ata. Aha, çdo sektor. Kori, gjithashtu, baleti gjithashtu, opera gjithashtu, dhe asambli gjithashtu. Tani, këtë grupë pune, do jetë së bashku me sindikatën. Ose si ta zinë ata, por do mëzdo me sindikatën. Edhe një e them, do mëzdo së bashku. Edhe sindikata është pjesa jonë dhe në të nënë gjithë botën. Dhe, se për në fund fundit është sindikata juaj, Ylber. Këtë grupë i punës, do bëjmë marrëveshje me ministrin, marrëveshje tani, do jemi në marrëveshje. Ministra ka thënë 2 javë kohë që të bëni ju më të mirë dhe na e sillni. Tani ministri, ja, normal që krijon grupin e vet, apo ja, grupin e punës. Dhe ata, tani, më, në unë i për një thirje që t'jenë me 20, sepse këshu, ajde një nga jashtë edhe thua që bëhet këshu, ajde tjetëri dhe bëhet këshu, nuk bëhet i thash, më thetë thash. Kjo pun bëhet me strategi të qartë. Ajo, unë e dëgjova shumë mirë. Krijohet korniza ligjore. Apo jo? Statusi artistit. Rregullore brendshme. Janë ca gjëra që njerëzit prandaj e duan shtetin. Që jetojnë me ligj. Atëherë, dëgjoj, besi një ndërhyrje. Shiko, të gjitha këto që renditi Ylberi tani janë shumë të rëndësishme. Në fund fund dhe ajo çfarë duhet të realizohet. Vetëm që kam përshtypjen, këto nuk kanë qenë të qarta qysh në fillim nga ministria, kanë dalë në hapat më gjatë protestës, gjatë revoltës së artistëve.
Ose mund të më informojnë edhe edhe Edmondi në këtë moment. Megjithatë po e trajtoj këtë çështje me Edmondin në studio. Mirë, unë të falenderoj Besi për këtë dëshmi që solle me një nga përfaqësuesit e artistëve. Uroj që të ketë të gjejë zgjidhje dhe ky grup të marri, si të themi, unë besoj që do ketë zgjidhje një. Jam i bindur dhe këmbëngulja jonë do tjetë e vazhdueshme. Asë diskutoj. Kapi një qikë kjo çështja është shumë e rëndësishme, sepse kjo në fundit tregon edhe mënyrën se si po procedohet, domethënë. Është shumë e rëndësishme. Pra, që në momentin e parë i ka paraqitur ministria këto statusi, siç i përmendi Ylberi, rregulloren e brendshme etj. Pra ka qenë e qartë, domethënë me. Ministria nuk ka qenë e qartë. Me kërkesat e saj apo jo, sepse un pa dijenin e këtyre çfarë do të bënte ministria mbas shkurtit. Me qënë se konstatoja që diçka po ngecte në institucionin tonë dhe i bëj një letër të hapur vetës si kryetari sindikatës, si përfaqësuesi artistëve, letër të hapur drejtorisë, ku i them pikat kryesore. I them një, sa po kishte ardhur drejtoresha artistike po. Dhe i them, në bazë të rregulloreve tona, drejtoria artistike ka për detyrë, ka shumë detyra, duhet i marr ato dhe t'i realizoj. Detyra e parë është të bëj planin vjetor, i cili është ngritur me të madhe që nuk bëj më përpara. Pa. Por ai bëj, por bëj me vështirësi. Tamam, me vështirësinë që po e. Sa shpejtimi në fund të lutem. Dhe në këtë letër i thosha, për sa i përket të rinjve, sepse kjo është artikuluar që me ardhjën e drejtorit. Pa. Por me ardhjen e drejtorit është artikuluar ka të paaftë, të patalentuar, dhe këta të paaftë dhe të patalentuarit nuk kanë vend në këtë institucion. Po, kjo bë... Ky artikulim u bë vazhdimi i të gjithë kësaj. Dhe unë i them, i jap përgjigje. Të paaftë, të patalentuar në institucionin tonë me përgjegjësinë time morale, ju them që nuk ka. Ka artist të mirë dhe më pak të mirë. Pa. Si në çdo sektor tjetër të jetës. Kjo ishte motivi. Tani, përsa i përket të rinjve, i thosha, sepse tema e nxehtë është këtu. Të rinjt si do të punsohen. Përsa i përket të rinjve, i jepja përgjigje. Të rinjt kanë tre mundësi. Mundësia e parë është që ministria, që i do kaq shumë të rinjt, të japë fondin e të rinjve. Të cilin këtë vit nuk e dha. Pra, nuk bëri atë që po kërkon të bëj. T'ju jap një shans të rinjve. Po do t'i punsojt, pra gjik të mënyrën tjetër. Mënyra tjetër është, i them, sa po t'apet një vënd pune, a i do t'jetë i ri. Dy, dhe mënyra e tret, që është ajo që po kërkojmë prej 4 vjetës, është statusi i artistit ose i institucionit ton, i cili bënd të mundur që një artist më përpara dilte 50 vjeç, tani i bie të dal 65. Pa. Pra, ta mbaj të izoluar këtë teatr ose këtë institucion 15 vjet plus. E kuptoj. Por ky 15 vjet plus nuk është thjesht që po shkon 15 sepse jeta e njerëzve është kaq, por s'kan fuqi. Sidomos edhe në kodin e punës e ka baleti, nuk mund të punoj mbi një moshë të caktuar. Ta është në kodin e punës, klasi parë i vështirësisë. Mirë. Fryma. Veglat e frymës dhe këngëtarët të gjithë janë klasi i dytë i vështirësisë në kodin e punës. Atëherë çfarë kërkoni në lidhje me këtë? Ne kërkojmë që ky status të rregullojë të paktën daljen e tyre në pension në kohën që ata janë të aftë të mbajnë institucionin. Mirë. Atëherë unë uroj që ti zgjidhni sa më shpejt, ju sot do të ngarkoni edhe, si themi, Po, grupet e punës do të shpërndajnë. Grupet e punës uroj që gjeni sa më shpejt, domethënë, edhe në mënyrë të frytshme. Unë mendoj që do të zgjidhet. Po. E mbyllim këtu atëre. Këtë çështje ne do t'i rikthehemi për të parë, për ta ndjekur se si do të shkojë më tutje në ditët e ardhshme. E mbyllim këtu në këtë moment sepse është hapësira e publicitetit. Pas pak do të kemi një tjetër personazh.
shpresë jotë? Jemi, vërtet. Kam kënaqësinë sot të kem në studion time një profesor shumë të njohur të marrëdhënieve me publikun, përfaqe eksperiencave të tij në shumë institucione të rëndësishme, por ai gjendet shumë mirë në rolin e profesorit të pedagogut për të treguar se çan këto marrëdhënie, se si duhet funksionojnë në Universitetin e Tiranës. Un jam këtu pra me Agimneza, mirëserdhë, kënaqësi. Mirëserdhë gjete. Kënaqësi edhe faleminderit për ftesën. Vërtet? Po. E shtymi çik, po. Po, sepse ka kohë që i kam për ftesë profesorit Ev, nuk do ta prish, sinqerisht kam një lloj respekti, vlerësoj punën tënde, do të vi me kënaqësi vetëm një orar. Sa më larg, kuptohet gjumi, detyrimet, është vërtet. Gazeta. Për gjumi, se është gazeta koha. Është një punë e rëndësishme. Gjenor të vona, kështu që. Mirë, kam përshtypja fakti që ke... Si që jemi këtu. Ke vendosur edhe këtë stampën e buzëqes, tregon që punët po shkojnë mirë, ëh? Kështu mendoj. Ëh? Apo në përgjithësi. Jam nga natyra optimist. Më pëlqen. Edhe un jam optimiste, pavarësisht se shpeshherë profesioni na bën që të përballemi me një lloj pesimizmi, si themi, kolektiv që po hasim në këtë lloj sistemi. Sa po përcolla kryetarin e sindikatës të teatrit të operës dhe baletit. Edhe ndoqe profesor në radio gjatë udhëtimit. Gjatë udhëtimit, kjo është kënaqësi. Ndoqe dhe ishin bisedë shumë interesante dhe më vjen mirë që ju domethënë si një gazetar e kulturës me eksperiencë të madhe nuk i harroni njerëzit e kulturës dhe kulturën. Sepse kjo më shumë, kjo studio është shtëpi e kulturës, po nga njëftoni edhe politikanë, po, edhe politikanët gjithmonë në shërbim. Eksperiencë juaj, Eva, domethënë, dhe është mirë që merrni me shqetësimin e njerëzve të kulturës dhe të artit. Është vërtet për të shqetësuar, është vërtet për t'i respektuar, është vërtet për të pasur një kujdes dhe për të zgjedhur, për të bërë zgjidhjen më të mirë. Domethënë që edhe reforma të bëhen, po dhe ata njerëz që kanë kontribuar në art dhe në kulturë të respektohen dhe t'ju jepen hapësira dhe mundësit e vazhdimit të misionit tyre. Prof, unë ju kam ndjekur gjatë kësaj periudhe në rrjetet sociale. Ju kam ndjekur natë, si vëzhguese. Edhe më kanë bërë përshtypje disa thënie tuaj, të cilat dua që ti diskutojmë së bashku. Ju lutem regjia, paraqisni foton e parë. Pasë po, në... surprizë edhe. Kjo është një foto që profesori e kishte publikuar në faqen e tij të Facebookut me thënien. Me thënien. Kur të shkon mendja për mbrapsht. Edhe thot profi, më ngjason me disa politikan shqiptar, të cilët sa po marrin votat e përdorin popullin si mjet transporti. Ë interesante, më bëri përshtypje shumë e goditur. Bukur, kjo është realiteti shqiptar, domethënë. Kur i shikon politikanët tan para zgjedhjeve, domethënë ja premtimet e tyre dhe popullit të shqyrtë, shpëtuam nga politika e shkurë, qeverisja e shkurë dhe tani erdhi parajsa. Tani erdhi parajsa. Dhe e vërtetë ajo që ndjem gjithmonë njëjtën situatë, njëjtën problematik, papunësi, probleme shëndetësore që nuk gjejnë ato zgjidhjen e duhur në spitale, korrupsioni, domethënë janë të njëjtat probleme në këtë tranzicionin tonë 23 vjeçar. Jo që s'ka rritje, ka rritje, por politika po e përdor popullin tamam si edhe si mjet transporti që pasi bëj surprizë interesante, shkon tremendë. Në fakt profesor, vetë politika duhet të funksionojë si një marrëdhënie diplomatike në gjithë këtë xhungël, si themi kaos. A, vërtet po arrin ta bëj politika? Politika në përgjithësi apo me këtë qeverisje? Jo, desha të thonë, në përgjithësi, unë marr në përgjithësi klasën politike, pastaj ju mund të merrni shembujt tuaj sigurisht. Pra, a e ka kuptuar, si themi, misionin e saj politika që duhet të funksionojë kështu, në fund fundit, duke ju respektuar, kemi eksperiencat, modelet në botë, në fund fundit dhe politikanët tan bëjnë shumë udhtime, takojnë shumë të huaj, njerëz të rëndësishëm, por kur vin pastaj duket sikur i harrojnë ato, si themi, eksperiencat. Është vërtet, kur janë në opozitë, domethënë është gjithmonë që bëjnë ato kritikat me të drejtë, domethënë duhet kjo lloj qeverisje dhe kur vjen vetëm në pushtet pastaj ka lënë shumë për dëshiruar, domethënë për të bërë atë që vërtet kërkon qytetari. Më sa duket rahatohen me atë komoditetin e ministrit, me ato sejmenet e tyre që vetëm i bëjnë hije, i bëjnë qefin, harrojnë, dhe më thëmë, problematikat e qytetarve, dhe kjo kam idenë pasaj që ndikon edhe në mos plotësimin dhe angazhimin e prioriteteve që vërtet kanë pasur kur kanë qenë në opozitë. Pra, jo për qenë një hilist, dhe më thëmë, gjdo qeveri
ka bërë, ka kontribuar, dikush ku diu tek infrastruktura, dikush tek punësimi, janë bërë dhe arritje, por nëse bëjmë krahasimet pastaj me standardet e vendeve të tjera, vërtet lën shumë për të dëshiruar kjo klasë politike jona. Dhe e di çfarë bën përshtypje prof, se po bëjmë një bashkëbisedim së bashku. Në fakt, politika në thelb duhet na pasqyrojë vlera. Ajo çfarë bën përshtypje prof në politikën shqiptare është që ne populli po shohim që vlerat po na i formo ka politika. Vlerat këtu është pasaj... Në fakt, politika i ka vlerat dhe duhet na i pasqyroj. Kurse ajo ka marë, si të themi, atë rolin, si të themi, të një që më fundit nuk është roli i saj. Pra, është politika që duhet na... Politika... Na i krijoj vlerat ne si modele? Do të thënë, qeverit janë politik bërësit. Parlamenti është politik bërësit. Por ne si qytetar, ta kuptoj ide, ne dhe ke shumë drejt, pra ne si qytetar duhet të ndikojmë të politika, që mos bëj politika çfarë dëshiron ajo. Pikërisht. Por të bëj çfarë kërkesash ka qytetari. Dhe kjo nuk është arritur akoma, pra duhet edhe kjo shoqëria jonë, domethënë të ndëgjigjsohet. Domethënë kemi rastin ku diun të armëve kimike. Domethënë një herë që u ngritëm, tamam, për mendimin tim u ngritëm kot. Domethënë sepse ato armë po demontohen në një shtet tjetër, po demontohen mandej edhe në detin më zë, dhe nuk ka asnjë lloj rreziku. Pra që kemi këtu afër midis Greqisë dhe Shqipërisë. Ja kuptoj. Dhe askush nuk dëgjohet, nuk u dëgjoi as greku që të thoshte gjë. Madje bëri ai ministri i jashtëm Venizelës edhe një konferencë shtypi me një telekonferencë në ministrinë e tij. As nuk shkruajtën mediat greke, as nuk politika, në një kohë që për demontimin e armëve Shqipërisë shkruan në media greke dhe ne ngriheshim gjithë në protest. Shumë bukur, vlerësohet protesta, po dhe një herë që u ngritëm tamam, u ngritëm kot. Pra, dhe tani na kanë mbytur plerat, na kanë mbytur, kemi problemet e papunësisë, kemi problemet e korrupsionit, dhe nuk ngrihet askush, domethënë nuk, pra, ka vetë diçka. Mendoj që ka nevojë edhe një dëgjësim i qytetarit për të ndikuar më shumë tek politika. Kam përshtypje, gjithmonë hipoteze ime. Po ja di më mirë se sa ti. Më pëlqen se je në fakt. Është fusha jote, është një nga rolet që ju e zotroni shumë mirë atë të marrëdhënieve me publikun dhe unë kam kënaqësi që e them. Kam përshtypje se ndoshta kjo vjen në një farë mënyrë se edhe nga një lloj frike. Pse do thuash? Me po jap një mendimin tim personal. Ndoshta sepse jemi të painformuar, nuk kemi besim te politika se ato para do të shfrytëzohen, do të menaxhohen në mënyrë që do të shkojnë si themi gjithmonë në përfitim të interesave publike, dhe të qytetarit. Edhe fakti që kemi dhe një lloj ekziston dhe një ignorancë në fund fundit e tregoi gërdeci, domethënë. Fakti kishim një shembull, një model të shëmtuar që krijon një pasiguri tek populli i cili nuk e di nëse ardhi atyre do të krijonte një gjë të tillë që në fund fundit ajo u krijua nga ignoranca, nga një pakujdesi, nga një dhe mungesa e informimit e qeverisë dhe politikës. Edhe një lloj papërgjegjshmërie do të thotë. Janë është një gërshetim. Pra, kjo lloj proteste mund ta justifikojmë. Po vlerësohet si protestë, është pa diskutim. Pra, janë edhe këto element që e bëjnë këtë protestë që të merr tek të lloj më për masë. Protesta vlerësohet në mënyrë më kategorike. Unë duhet të them që si tur si protestë u bë shumë mirë që u bë si protestë. Por këto lloj protestash duhet të jenë edhe për probleme të tjera. Domethënë këtu është thelbi, domethënë qoftë ku duhet nëse shërbimi shëndetësor nuk është mirë. Nuk kemi pas një herë ne që të shkojnë dhe të protestojnë qytetarët para ministrisë shëndetësisë. Ose nëse ka probleme korrupsioni, nuk kemi pas një qytetar që të shkojnë tek gjykata apo tek prokuroria. Do të thënë, qoftë dhe për një dënim që jepet ku diun, një vrasës që dënohet me 10 vjet burg. Dhe nuk i kemi parë këto gjëra. Në një kohë që ne i shohim në shtete ndryshme që dalin përpara gjykatës, pse u dha ky dënim kaq i ulët? Do të thënë, pse u kërku ky dënim kaq i ulët? Dhe kjo pastaj e sensibilizon edhe atë drejtuesin, qoftë ministrin, qoftë prokurorin, qoftë gjyqtarin. Pra, si tush, ne qytetarët bëmi katalizator të nxitjes të punës më të mirë që duhet bëjnë ai që merr përgjegjësitë. Ndoshta kjo vjen edhe nga fakti që ne këto lloj çështje i shohim si çështje vetjake, personale. Për shembull, nëse kam unë një hall të tillë me korrupsionin, ne themi është halli
reagimit, nuk është halli im. Tani pastaj në momentin e shkarkesës bëhemi gjithë kolektiv, po në momentin kur duhet të ndërhyjmë për ti dhën, si themi, për ta çuar në ato rrugën e frenimit, aty pastaj ja lëm hallin tjetrit. E kupton? Është çështje, është një mentalitet që duhet ndryshuar. Duhet shoqëria duhet të po si duhet ndryshuar ky mentalitet? Ky mentalitet zakonisht bëhet, ky lloj ndryshimi bëhet nga NGO-t, nga këto shoqata jo qeveritare. Këto jo fitimprurse. Këto jo fitimprurse, por këto jo fitimprurse ne i shohim që janë fitimprurse për veten e tyre. Në marrin ato fonde. Ja ku dalin prapë që edhe këto shoqata nuk ndihmojnë dot. Këto shoqata mushin ato xhepa, ti shikosh gjithë drejtuesit e shoqatave kanë nga dy shtëpi, nga i vil këtej, nga e kupton, domethënë, ose pastaj ja fillojnë me shoqat, kthehen parti politike, i shohin ministra, domethënë, problemi është që edhe si tu është donë pak idealizëm. Mm-hmm. Qoftë nga politika, qoftë nga shoqëria. Jo ai idealizmi i kohës partisë punës, por donë një idealizëm për të bërë diçka më të mirë për qytetarin. Mm-hmm. I kthemi përsëri surprizës së radhës? Të lutam regjia foton tjetër. Foton tjetër. Bukur, këtu jemi në shpinë e bardhë. E kishte ekspozuar profesori. Sa e pash? Interesante. Një moment në shpinë e bardhë shohim zonjën First Lady. Edhe profesori këtë foto e kishte shoqëruar me thënien e tij. Edhe në shtëpinë e bardhë, thota Gimnezaj, një mol largon një doktor, ndërsa shumica e politikanëve tan të ofrojnë dardha, me sa duket, nga që e kanë bishtin prapa. E bukur. Më pëlqeu shumë. Është e para është ka një gjë të veçantë, vetë kanë nuk e shohin atë, ai është presidenti i Shteteve Bashkuara të Amerikës, është shteti më i fuqishëm në botë dhe fut atë kalamanin aty pa gjë të keq, domethënë krijon një hapësirë, një komoditet. E kuptoj. Dhe ajo pastaj e mollëve, me sa duket, domethënë molla në aspektin që kanë përdorur është simboli i asaj politikës të mirë që bën Amerika dhe demokracia amerikane, që kjo jona stonon shumë në aspekt në saj të dardhës ka bishtin brapa, dhe ku di unë kam ato rezervat e mia, të pakten mendoj eksperienca dhe ajo që gjithë ne që rështë, presim jo, eksperienca kemi pritur më shumë. Unë i referohem biografisë tuaj, vërtet ke patur shumë eksperienca. Po ke patur eksperienca në kemi patur, po ku e pasi gjetur? Në këto nëpër ministri? Po, po. Në kuvend, ministrin e prokurori. Në prokurori. Ministri i jashtëm. Pasi u lumtuam mirë. Tek të gjitha këto, domethën profesor gjithmonë me marrëdhëniet me publikun, me marrëdhëniet me këshilltar, zëdhënës. Mirë, në momentin, shikoj, në momentin kur je në marrëdhënie pune, je detyruar të respektosh, si themi, rolin tuaj të funksionarit, por gjatë asaj periudhe ke marr plot, ke mësuar plot sekrete shtetërore. Po në momentin kur je në rolin e funksionarit, je detyruar të ruash sekretet. Në momentin kur dolën gjendje të lirë pasaj elektron, përsi i ruaj? Kto vazhdon të ruash? Mendoj që jam i ri akoma. Kur të shkruaj një libër, nga mosha 75 vjeç, pastaj mund t'i tregoj. Do i ruan përsëri, po pse? Po, sepse. Por ka përshtypjen që kanë ndikuar shumë në qëndrimet tuaja. Mendoj që do ketë prapë surprizat tjera. Nuk kam mbaruar jetë akoma. Në vërtet? Do të thënë, një ide kam një që e kam filluar midis drejtësisë dhe padrejtësisë, një libër që ky mendoj mund të jetë nga mosha 75 vjeç deri 80 vjeç. Nëse kismet kemi hyrë gjërat e. Në fakt, ajo çfarë shpesh herë diskutohet në përgjithësi është që ne kemi një shtet ligjor, por nuk kemi një shtet të së drejtës. Edhe kjo është fatkeqësi. Fatkeqësi. Është një fatkeqësi që si do ta kurojmë? Kjo është si kurohet? E kam thënë një studie tjetër, ku ti, kam një ide kështu, ndoshta nga herë më marrin. Unë them 3 vjet mund ta bëjnë apo 4 vjet. Nuk e di se si na marrin këta rafitan dy. Jo, unë them 4 vjet mund. Na quajnë idealist kështu, këta shkretët këta na thonë. Jo, plotësisht idealist. Themi idealist për të bërë më të mirën për qytetarin. Po, sigurisht. Kjo është, jo ai idealizmi të shkruës, po. Ajo që mendoj unë, një president, një kryeministër, një prokuror i përgjithshëm, një kryetar i gjykatës së lartë, do të thonë të ketë atë idealizmin dhe të kenë një bashkëpunim me njëri tjetrin. Për vërtet për të kontribuar dhe për të bërë një shtet mund ta bëjnë kaq lehtë sa është
fare normale. Në një shtet me 2 milion, se 2 milion kemi ngelë, se 1 milion e gjysë janë në për gjithë shtetet tjera të botës. Mm-hmm. Dhe më thënë, është te për letë, për të bërë shtet, dhe për pas një standard jetese shumë, shumë të lartë në këtë vend, mm-hmm. qytetarë shqiptarë. Ajo që bën përshtypje në të gjitha rotacionet politike, profesor, është që të gjitha qeverit, në momentin që marrin pushtetin, gjithë syti kanë të drejtësia. Gjëja parë, e fillojnë me fjalën reformë në drejtësi. Në fakt nuk po shohim ndonjë reform, përsëri vazhdon fjala korrupsion të ekzistojë, hipotezat se ka gjyqtar të korruptuar dhe shohim vetëm lëvizje. Një palë shkon, sjell njerëzit e vet, ikën pala tjetër. Shumë pra shohim që reforma nuk është vetë është një lëvizje e bazuar mbi konflikte interesash. Shumë konstatim i drejtë. Këtë mendim kam dhënë, domethënë nëse kjo qeveri ka disa arritje, domethënë që po përpiqet të bëj reforma dhe duket që Edi Rama ka një përkushtim. Ajo që vije tre, domethënë mangësia më e madhe kjo që keni konstatuar edhe ju është lufta ndaj korrupsionit. Domethënë gjerë në këtë moment nuk kemi, domethënë qoftë një zyrtar të lartë, domethënë bëhet një show i madh që kur ishte në opozitë, domethënë lançonte ministra të korruptuar miliona dollar të humbura dhe sot kemi që vetëm për një ministër është bërë një kallëzim vetëm për Arben Imamin. Do të një gjyqtar të cilët i zhvilluan një pasuri dhe këto akuza që janë bërë për një media, mm-hmm. domethënë që ka marrë çatena dhe janë harruar gjithë ato akuzat e tjera që jo me objekte ushtarake ku diun, jo në anën e financave ku Shkëlqim Cani dikur bën të gjithë ato akuza edhe kur erdhi në pushtet ndaj paraardhësit e tij dhe shikojmë që gjë tani domethënë merren me ca cironka të vogla që sot e kemi edhe tek gazeta Koha Jon, domethënë nuk merren me këta krokodilet e mëdhej. Pra, nëse shteti i ka humbur 6 milion 8 milion dollar nga një evazion i kompanive fantazm dhe ti dënon një drejtoresh, është ku ka qenë ai ministri, ku ka qenë ai drejtori i përgjithshëm i tatimeve dhe i doganave. Domethënë janë ca gjëra që duket janë thjesht për të thënë që në parim ne po luftojmë korrupsionin, por nuk po merren me këta peshqit e mëdhaj. Domethënë nëse vërtet don të luftosh korrupsion, nuk mundet asnjë drejtor të vënë një firmë nëse s'ka dieni ministri. Ose më e keqja të keqes, atë ky ministër nëse ky drejtor ka bërë këtë lloj shkelje, të marrin përgjegjësinë ky ministër apo drejtori i përgjithshëm për abuzimin që janë bërë për paaftësinë e tij. Po zakonisht, do të thënë, këto gjëra bëhen dhe me një firmë të ministrit. Kështu që shikoj që do të thënë është thjesht një fasadë kjo lufta ndaj korrupsionit. Mm-hmm. Është pak a shumë si që të ta konsideroni atë rjetën e Mirë Mangës, në moment rjeta kap mizën, po skifteri nuk e kap dot, jo. Skifteri kalon. Fuqishe me para, i lidhën me politikën. Ose është si ajo puna, profesor, lidhë. Ose po marrë një rast tjetë, është për shumë si të ndërko të vrasësh mushkonjat, edhe op, të lësh një avion. Gjeti e bukur. E kupton? Shumë e bukur. Po këto me sa duket pasaj edhe titullarët e drejtësisë kanë edhe ato frikën, domethënë sepse politika është e fuqishme. Në momentin që ju preken interesat, domethënë mund të kërkojnë shkarkimin e tyre. Pra janë trall, domethënë duhet dalë burçë mos pyes. Ku diun, një prokuror i përgjithshëm thotë, unë do rrij një vit, po një vit nuk do pyes fare. Pas kemi një telefonat. Urojm, po vendosi kufje të lutem. Profesor, alo? Për ty më Eva. Po, nuk e di për ty, për mua, se di. Surprizë telefonata. Mund t'jetë edhe ndonjë, për shkakun që mund vihet na telendisi, si për shkak një shprehje. I mirpres, ne i mirpres. Ta hapur. Alo? Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjesi, nga flisni lutem? Unë flas nga Tirana. Po, urdhroni. Jam një dëgjues i rregullt i emisionit tuaj. Po? Dhe desha shpreh i çikë dhe unë mendimin tim lidhje me ata që aty bisedohet në studio. Po të gjojë mbrëmë një emision, jeni vetëmi më afër realiteti shqiptarë. Ju faleminderit. Një emision, si e themi ne, pa dorashka. Po të gjojë një emision mbrëmë dhe mu duka shu qeveria shqiptare, ose parlamenti më mirë të përfshirë gjithë, se unë duhet të bëjë dallime më diskrave. Po, shumë mirë. Ishte si klubi miliarderve. U po them që... A, klubi miliarderve, aha. Po, klubi miliarderve. Shoqëria e luksit, ë?
Kam jetuar shumë vite në Greqi. Po. Dhe shpesher gazetat dhe shkruanin për miliarderët e rinë shqiptarë. Po. Unë për të t'jap dy shembull konkret dhe pastaj analizojnë vetë. Mhm. Por flitet në gazeta që Edi Rama është një ndër njerëzit më të parë që ka mundësi një kryeministër me 3000 euro për rrogë në bankë. Ashtu depozit bankare. Mhm. Sali Berisha thotë ka jetuar shumë vite në një apartament dhe nuk dihet pasurit e tyre, janë maramon se pasurit. Mm-hmm. Por shkote shofë shka latë dot, është një zonë e thellë atje, është bërë një rrugë me asfalt, vetëm për hirë se aty janë ndërtuar i dërsesale nga logika që nga ata që ishin pushtet dje, ku kalon vetëm një makinë. Në muaj, vetëm ku të ndoj e telë, se shkojnë pëndorë në punë, asë një makinë tjetër nuk kalon aty. U është kjo tamam? Në? U thoni? Ku është kjo, ku kalon kjo rruga? Në? Kalan e Dodës Kukës. Në kalan e Dodës në Kukës. Dhe? Po. Dhe nuk kalon asë një makinë aty. Kalon Lurën, Lurën, se unë më rëgjin jam nga Lurën, kalon Lurën një nga vëndët më të bukur të Shqipërisë, në pikë të hallit, e telendisën, e mbaruan, e qerën. Kjo nuk është qeveri, kjo është klub miliarderësh, klub për të pasuruar. Në Shqipëri kush do të pasurohet, të futet politikë. Kjo është ajo. Mirë, unë të falenderoj për si thëmë edhe për këto dëshmi që solle, po jemi në fund dhe duhet të shkëputem. Të falenderoj dhe që na ndjek. Dhe na ndiq sepse ne kështu do vazhdojmë të flasim. Pa dorashka. Por e ke bërë mision pa dorashka ti? Pa dorashka, jo, po kjo fal presidenti Tylli Ndroqi që pa, më ka dhënë lirin se mund të ndodhë që dhe Po, normal, po doj shefi. Kurse ja. Eva maj linje e qeverisë, thotë edhe. Ja, presidenti unë është i hapur për të gjithë. Gjertani i ka qëndrur gjertani. Gjdo kratë, gjdo kush mund t'japi mendimi. Dhe vërteta kështu është, gjertani i ka qëndrur jashmasër. Ta mbyllim këtu, po ka shpres profesor? Që unë nëzora një ofsham ka shpres. Tjetër që ka shpres. Ne jemi optimist. Pona humbi shpresa, pësaj. Dhe pona humbi shpresa ne të pakton, imagino që mund do të. Ne që të pakton kemi një diçka një armë dorë. Kemi zërin. Kemi zërin. Media elektronike është tupi shkruar. Pa tjetër, edhe si tush bëtusit, ato pronaret e medias, shqyqyr kryojnë këtë loj hapsire për të shprejur lirëshem, shu që ne duhet jemi optimist. Patjetër. Shpresa vdes e fundit. E mbyllim këtu sot për sot në Mëngjes Ekspres. Do të rishihemi përsëri nesër, edhe pse është ashtu. Miru pafsh.